Përshëndetje, mirëmëngjes të gjithë teleshikuesve, mirë se vini në transmetim drejt për drejt në Report Televizion. Jemi edhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Do t'ju njohë pari me titujt ursorë të gazetave për ditën e sotme, ditën e njëjtë 30 gusht 2018, nisim me shqiptarja.com. Kemi në ekran kryeartikullin në këtë të përditshme, dëm shpërblimi janë ndryshimet në ligjin për ish të përndjekurit. Zbardhen të gjitha amendimet e ligjit aktual që Këshilli i Ministrave ka miratuar dje ndryshon mënyra e radhës dhe dhënjes së kompensimit financiar dhe përjashton nga e drejta e përfitimit disa prej trashëgimtarve e lexoni në faqen 7. Kalojmë në pjesën e sipërme. Kujtimet e drejtëroa Gollit, një grek i vogël në shtëpinë tonë gjatë luftës së dytë botërore. Zbulohet dorëshkrimi intervistës në Greqi, shkrimtari i madh me shokun tim grek Pavlo në moshën 12 e 13 vjeçare, dolëm korrier të Partizanëve në faqet 12-13 nga Dhurata Hamzaj. Blog periferi nga Alba Maltezi, dikush po mbjell errësirën mes nesh. Katër gra të reja të veshura me nixhab të zi, nga koka në këmbë, teksa lëviznin mes ushqimeve të një supermarketi në qendër të Tiranës, më bën përshtypje. Nuk ishin shqiptare, flisnin arabisht dhe ishin në shoqërinë një zotërie të veshur në mënyrë komode me këmishe pantallona, që në fund pagoi ujin dhe pak gjëra që të gjithë bashkë blen në atë dyqan. Vijo në faqen 11. Spastrimet në drejtësi, gjyqtarja që shiti 13 makina brenda vitit ikën nga sistemi. Komisioni Vettingut pranon dorëheqjen e gjyqtares së Durrësit Merita Xhani, transaksione të çuditshme gjatë vitit 2015. Ekspertët PS-i beson reformën zgjedhore, ish deputetit Partisë Demokratike. Viktor Gumi u ndëshkua nga Sali Berisha në vitin 2013, Basha i beson reformën Ilir Rosmalit. Shohim edhe një zhvillim të fundit në shqiptare.com, bashkëqeverisja Rama në zyrat e shtetit ka ende shushunja dhe parazit. Kryeministri, platforma e bashkëqeverisjes e hapur edhe për denoncime nga emigrantët në faqen 5. Kjo është gazeta shqiptare.com në numrin e sotëm. Kalojmë tek panorama. Ndryshon ligjit për ndjekurit, zbardhet skema e re e kompensimit. Qeveria miraton ndryshimet e reja në skemën e dëm shpërblimit të ish të përndjekurve, kategoritë që preken dhe ndarja e re e kosteve, e lexoni në faqen 9. Avokati pronarve në Strasburg, çfarë po ndodh me 89 dosjet në gjykat? Prokuroria hetim për shantazh, PD Bianku informoi gjykatën. Kalojmë në pjesën e poshtme. Ishë krye prokurori, si më përgjoj Mihal Bisha me tavlën e cigares për arestimin që se firmosa. Intervist, fletë ishë prokurori për gjithë shumë Rapi Mino, sigurimi më vuri në vëzhgim, më ndishtin në shtëpi. Fletë presidenti, Meta çdo tentativ për ndryshimin e kufive cënon stabilitetin. Kujtimet Ation zhiti në ditëlindjen e 23 një rrugë me emrin e tij. Rosmali nga PD, reforma zgjedhore, ish ministri PD, zgjidhet ekspert nga Partia Socialiste. Intervista Dael Dervishi, njohja ime me McCain ishte mirënjohës ndaj Shqipërisë, në foto Dervishi dhe McCain. Do të shohim opinionet e ditës së sotme. Nga Çapajev Gjokuta i mund lexoni tatë pjeta e leximit. Enio Civici shkruan rrethi vicioz i largimit të trurit. Dhe së fundmi nga Naun Shundi mund lexoni e dha televizori në faqet 14 dhe 15 janë opinionet e ditës sotme në brëndësit gazetës Panorama. Ne përmendojmë numrin e ditës e njëjtë edhe në këtë të përditshme dhe kalojmë tek MAPO. Nisin hetimet audio përgjimi Strasburgu, qeveria shqiptare qasjet papërshtatshme me pronat. Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut thot se kërkesat zyrtare dhe qasjet e papërshtatshme të qeverisë shqiptare u përballen me refuzim të plot dhe se nuk mund të kishte marrëveshje mes presidentit të saj
dhe Shqipërisë, pasi çështjet trajtohen vetëm në rrugë gjyqësore. Prokuroria e Tiranës do të vendosë për fatin e nën kryetarit të KQZ-s, pasi po hetohet për ushtrim të ndikimit të palishëm. PD, Strasburgu e quan sjelljen e Bibës të papërshtatshme. PS, Partia Demokratike nxori Baballen 2, gjyqtari s'mund të ndikonte në Strasburg. Në faqen 3 gjenin gjitha zhvillimet në lidhje me këtë çështje dhe me kryeartikullin. Vetingu Komisioneri Publik ankimon vendimin për prokuroren Sevdari. Prokurori Antoneta Sevdari kaloi me sukses shkallën e parë të vetingut dhe u konfirmua në detyrë nga KPK më 18 korrik të vitit 2018. Polemika kosovare për korrigjimin e kufirit Latifi, siguria elitare e Batonit, Haxhiu, analiza ime mbi faktet që do ndodhin. Në Kosovë ka rreth një muaj që shapur debati rreth marrëveshjes së mundshme me Serbinë që mund të çojë edhe në ndryshimin e kufive. Veç debateve të aktorëve politik që zhvillojnë për ditë një polemik interesante, ka marrjet këto dy ditë mes Blerim Latifit dhe Baton Haxhiut me mediumet Gazeta Express dhe Klan Kosova. Ma po sill të dyja shkrimet që kanë ndezur më tepër debatin rreth të ardhmes Kosovës si lezonin faqet 12 dhe 13. Qëndrimi Bashkimit Evropian kundër marrëveshjes Shqipëri-Itali për emigrantët, dërgimi azil kërkuesit në një vend të tretë pa e vlerësuar kërkesën për azil për bënë refuzim dhe nuk lejohet as nga BE dhe as nga e drita ndërkombëtare, tha një zëdhënëse e Bashkimit Evropian. Suplementi MAPO Sport i drizë kundër bojkotit nuk është kjo zgjidhja e sigurisë në stadiumet forcohet ligji. Për administratorin e klubit flamurtarit, zgjidhja është forcimi ligjit dhe jo nëpërmjet policisë. Idrizi propozon vendosjen e kamerave të sigurisë, sikurse ka ndodhur edhe në Angli. Kosovë-Serbi, Meta, jo ndryshimit kufive, Thaçi, ja qëllimi kryesor i marrëveshjes. Presidenti Meta është shprehur dje kundër idesë së rishikimit kufive mes Kosovës dhe Serbisë, ishtë përfaqësues i OKB-s kundër shkëmbimit territoreve. Koment nga Piro Prifti, Papa Francesco për balë krizës e abuzimeve seksuale në kishën katolike. Qeveria mashtruese e Italisë, komenti nga Bernd Rigert. Dhe në faqen 7, Gian Antonio Stella shkruan, heroi McCain dhe Vietnami vetjak i presidentit. Me komente dhe ditës sotme, ne përfunduam edhe gazetën MAPO, do të zhvendosemi tek e radhës. Shohim gazetën tema. Në foton kryesore është kryeministri Rama. Rama lajmëron në aksion për pastrimin administratës nga parazitët. Kryeministri mbaron pushimet dhe nis takimet në teren. Dritiet e mikut e Erdoganit në Shqipëri, themeluesit e Air Albania, kush janë armiqt e Vlorës dhe biznesi që fshihet pas sulmeve që na vijnë nga Partia Demokratike. Motra 98 vjeçare Bardhog Bibës që i vran vajzën e vet me 6 muajshe, në gjyq spranova të firmosja që isha e dal mëndsh dhe shkova në burg ku vuajti me 2 polake. Letra për Enverin, oficerin e sigurimit GR, në Shkodër arrestuan se ndihmoi një vajzë të internuar për qëllime të ulta. Vjoj me pjesën e sipërme edhe nga gazetën Tema. Zbulohet blofi audio përgjimi të opozitës me Ledjo Biankun. Antena brënda familjes, jari i del Zot Fevzës, sfida e Sinanit të Vlorës është gjën për demokracin. Denar Biba, 10 pyetje publike për Lulzim Bashën. Mero Bazë shkruan audio përgjimi shantaj 4 vjeçari Biankut për biznesin e vetë. Nga Alfred Peza Mundrezoni, thirrja ambasadores Thirja e ambasadës së SBA dhe drejtësia e re. Joshka Fisher shkruan, por i kthehet i sëmuri i Europës dhe së fundmi nga Enver Metala, miku i pabes denarit si shërbëtor i bindur i lulit. Në faqet 8 dhe 9 i gjenit gjitha zhvillimet e gazetës Tema. Lëm pas këtët përditshme për datën 30 gusht 2018, fokusohemi tek shekullin këto vende. E kemi gazetën në shekullin ekran, Gjykata e Strasburgut sjellje e Bibës e papërshtatshme. Gjykata e Strasburgut konfirmon audiopërgjimin, Gjykata përgënjeshtron Ramën nuk ka marrëveshje me Shqipërinë për gjyqet.
Legalizimet 450 qytetarët që marrin lejet në Durrës dhe Kavaj e lezoni në faqen 20. Natasha Bertaude, emigrantët, Bashkimi Evropian rrëzon marrëveshjen Shqipëri-Itali. Zëdhënësja e Komitetit Politikave të Jashtme, refugjatët nuk mund të dërgojnë në Shqipëri, jashtë vullnetit të tyre, KE po ndjek situatën në faqet 4-5. Zgjidhja, periferia e harruar e Tiranës. Vjojë me pjesën e poshtme, ishtë për ndjekurit ndryshon ligji dëmë shpërblimeve. Lista me 218 përfitues, qeveria nuk do të shpërndaj më shumë se 1 milion lek për një këst të vetëm, 10 dita fat për rinovimin e logarive. Raporti Banka Botërore zyrat e punës të dështuara për punësim. Robert Budina para sezonit hiqen mobiljet nisë zbrazja e teatrit. Intervista Karl Bild, Serbia dhe Kosova gabojnë me shkëmbimin e teritorit. Ishë kryeministri suedis thekson se ideja ndryshimit kufive është me rrezik, krimi shtete vetnike është një iluzion. Claudia Hajdari, një vajzë shqiptare në politikën belge. Përfunduam edhe me gazetën Shekulli. Kalojmë tek dita. Në ekran kryartikullin është një material ekskluziv shqeqir Vukaj. A du i bashkohet Kosova Shqipëris? Debati për shkëmbim teritoresh dhe kur ka lindur ideja për ndarjen e Kosovës midis Tiranës dhe Beogradit. A do i kthehet veriu Kosovës, opsioni i Ibrahim Rugovës për bashkimin e Luginës Preshevës me Kosovën, qëndrimi i Shtetet Bashkuara, Gjermanisë dhe Rusisë, pranimi i gabimit nga Bernard Kushner për ndarjen e Mitrovicës në vitin 1999, një analizë nga ish ministri i mbrojtjes Shaqir Vukaj, intervist me presidentin Meta dhe analistin Amerikan Server, i lezoni në faqe 2 dhe 3, pra a do i bashkohet Kosova Shqipërisë, shrojmë dhe hartën e re që mund formohet. Ne kalojmë në pjesën e poshtme duke mbetur nga gazetën Dita. Vendimi miratohet projekt ligji për dëmë shpërblimin e ishtë përndjekurve. Qeveria në mbledhin e djeshme ka ndryshuar mënyrën e ishtë të dënuarve politik duke vendosur fond limit për çdo këst. Në përndësi mund e zonin nga Erben Duka në fshatin e budalejnve i menquri është i vetmi budala. Nga Dorian Koçi, gëte simboli i universalizmit të kulturës europiane. Në pjesën e sipërme së pari gjejmë analizën nga Lorenz Vangjeli, opozita si manjakët që përgjonin dikur çiftet nga liçeni. Debati nga Mirobaze, historia e përgjimit si shantazh për postin e gjyqtarit në Strasburg. Histori nga Krenar Progonati, dëshmia ime për kampin e të internuarve në TPLN. Lëm pas edhe gazetën Dita, të ishin në gjitha zhvillimet në këtë përditshme. Jedhe mi si gazetës Koha jo në këto momente. Vasili, kjo qeveri turpi, ta rëzojmë këtë vjeshtë. Lideri opozitës Lulzim Basha, që ditën e parë më 3 shtator, kur fillon punimet parlamentit, do të deklaroj krimin e frontit kundër krimit qeveritar edhe do të bëjë thirrje për rëzimin e kryeministrit me forcën e popullit. Presidenti Meta, dialogu Kosovë-Serbi të ndihmoj në pranimin e realitetit, jo të ndryshojë atë. Shqiptarët e Maqedonisë të votojnë pro marrëveshjes më 30 shtator. Kryeministri Rama në Shëngjin me rrugën e re për gjysmë ore shkohet në malë të zi. Ishë krye parlamentari Jakup Krasniqi tha që nuk ka mandat për kufit. Tre ishë zyrtarë të OKB-s Letër Mogherinit të braktisën propozimet për shkëmbim territoresh Serbi-Kosovë. Projektet e Rion Velia i kemi hapur 100 kantiere pune në Tiranë. Parashikimi ekspertëve, Hashim Thaçi dhe Aleksandr Vučić po sjellin luftën. Ligji për teatrin më 13 shtator plas sherri dhe përplasje fizike në parlament. Lëm pas gazetën Koha Jon, pam gjitha zhvillimet e pasiguruar në faqen e parë në numrin ditës së njëjtë. Kalojmë tek Telegraf në këto momente. Pritet të hapen llogaritë offshore të kryeministrit dhe disa ministrave. Flet profesor dr. Kastriot Islami, vota e krerëve të BE kundër negociatave tregoi se disa emisarët të saj janë të kompromentuar. Shërbimet e huaja inteligjente kanë dhjeni për parajsat fiskale në Panama, ishujt Kajman, Karaibe dhe Rama e di se këto llogari janë zbuluar. Ose BE vetingu Soros, sekretari Pompeo dhe si e denigroi rilindja të majtën.
Kuvendi i Shqipërisë më 13 shtator mazhoranca risjell projekt ligjin për prishjen e teatrit kombëtar. Protestat vazhdojnë. Krye parlamentari Ruçi takim lamtumire me ambasadorin Vlautin vlerësim për kontributin e saj në integrimin e Shqipërisë. Denoncimi i deputetit Noka, kryeministri Rama i dha miku të tij Agron Papuli tender 1.8 milion euro vetëm në muajin korrik. Specialisti Fadil Kepi, kushtet për të përfituar pension shteti dhe ripunësimi pas daljes në pension, përfitimi punonjësve të bashkisë, mjekësisë, invalidëve dhe mekanikës. Universiteti Mesdhetar ja listë plotë fitues vendekët juridik, marrëdhënie ndërkombëtare, politikë, administrim biznesi dhe ligj, financë, bank, informatikë, studime psikosociale dhe administratë publike. Gjykata e Strasburgut prangos sekserin e qeverisë. E reagon tempulli i drejtësisë europiane në lidhje me veprimin e papërshtatshëm dhe kërcënimin e publikuar nga autopërgjimi midis Bibës dhe Biankut. Ekonomi, shiten licencat e armës, asnjë hetim për mashtruesit e parajsave shqiptarë të parë në Europë nuk trajtohen nga mjeku dhe dentisti sepse nuk kanë para. Vendimi bosit të grupit mediatik Irfan Hysembelliu, Rudina Xhunga do të jetë pjesë e News 24 duke zëvendësuar Eni Vasilin, e cila mori urimet nga zoti Hysembelliu tek News 24 rikthehet edhe të paekspozuarit në faqen 12. Mozaik dhe aktualitet, maltezi pushuesit mbyte në det, milionat i marrin shtetarët. Nik Neçaj, nga do shkoj Shqipria në perëndim apo lindje. Nga doktora San Luqi, si unë i polua mërgata nga spionajit e huaja. Diversantët në Shqipri dhe lufta e ftohtë mjekësi, aknet në fytyrë tregojnë se vuani nga mëlqia, veshkat, zemra dhe stomaku, tumorin ezofag, karota kundër anemisë. Ishin gjitha zhvillimet e mundshme edhe në gazetën Telegraf, lëm pas këtë të përditshme, do t'i hedhim një sy gazetës Sot. E kemi në këto momente gazetën Sot, rikthehet pakti i 17 majit, PS i beson reformën zgjedhore, PD-s, LSI, mbetet jashtë dhe në nivel ekspertësh, Rama Basha vendosi në vjesht për ndryshimin e sistemit e lezoni në faqen 5. Zbardhen në shifrat, 1110 zyrtar fshehen pasurin dhe abuzuan me tenderat në 6 vitet e fundit, bën 3.8 miliard euro pasurin nga korupcioni. Edi Rama shpërthen ndaj LSI-s, shushunjët e partisë vijojnë të jenë ende në përkëmb në zyrat e shtetit, hetim administrativ abuzuesve. Qeveria fut në skaner të gjithë administratën, kontrol dosjeve për 81.000 persona zbardhen porosit dhe kryeministrit për zëvendës ministrat. Rinis Vetingu përjashtohet 15 vite nga sistemi gjyqtarja Merita Gjani, Komisioni Republikë ankimon vendimin për Antoneta Sevdarin. Petrit Ruka, filmin në kriz, bordin në QKK, të ndaloj regjizorët që gjirojnë prej vitesh dhe nuk kanë sukses. KLSH Molla e Sherit, qeveri presidencë, Meta, tentativa për pazare me Ramën, jap se kreu i ri duhet futet në Veting. Ilir Meta, del hapur kundër Amerikanëve, kundërshton ndryshimin e kufive Kosovë-Serbi, presidenti rështohet krahas Sali Berishës. Dokumentet e CIA-s zbardhen prapa skenat, i jap se dështuan operacionit për rrëzimin e regjimit komunist si Kim Philby, u ngjit në kryet spionazhit. Ligji i ri për isht për ndjekurit, dëm shpërblimi plot për gjithë isht të dënuarit që jetojnë, ja kategorit që likuidohen me një këst. Komentet dhe analizat e ditës nga Besi Bekteshi mund lexoni, sa e vështirë të bësh përpara si gjykatës, nga Sokrat Ndreçka, shqiptarët dhunojnë njëri tjetrin, nga Florim Zeqa mund lexoni, veteranët ose vetmiranët e shtetit Kosovës. Përfundova me gazetën Sot, ishin gjitha zhvillimet e pasqyruara në këtë të përditshme, ndalemi tek Super Shëndeti, është një gazetë e përjavshme me këshilla mjekësore, ne do të shohim numrin e kësaj jave. Ilaçet që rrisin tensionin, gjethe u liri kura në 8 javë që heq ilaçet e hipertensionit. Ilaçet dhe gabimet ushqimore që ju ngren tensionin, pse bimet për të krijuar kurën bomb që ul vlerat, receta e gjetheve të ulirit dhe dy formula nga fare zez, si dhe një list me ushqime të lira e që gjenden leht edhe në Shqipëri. Nga doktor Eristen Kuka, intervista shenjët e infarktit që duen kapur brënda 6 orësh barnat që shpëtojnë jetë.
që është dieta diabetike, e ngren frutat glicemin, kjo është pyetja, pyetjet më të shpeshta, parimet ushqyese për glicemi të ulët, doktor Shefqet Delialisi. Vaj limonit do bitë, si bëhet vaj limonit në shtëpi që ulë nervat dhe stresin. Shumë edhe pjesën e poshtme, djersit e gjatë natës, së mundit që fshien pas djersës në gjumë 10 receta me bim për të tharë. Stomaku, hira që shëron, gastriti receta hirës me 12 limon që shpëlan gjithë organet. Diabeti, vaj mjekues, tre shjafituese bimve që mjekojnë diabetin dhe kolesterolin. Kjo është e gazeta Super Shëndetin, numrin e kësa jave, pam disa prej zhvillimet pasiruara, për gjitha ta që janë të interesuar. Kalojmë së fundit e panorama sport, do të marim zhvillimet sportive të ditës, duke par kry artikullin së pari në këtët përdiqme dhe në pas zhvillimet e tjera në faqen e par. Stadiumi Peng, Izraelitët bëjnë lëmsh Kuksi Tirana. Impianti Elbasanit izolohet për kombëtare, ndryshon edhe orari super sfidës. Bar dhe blut në alarm për turtullin Zemaria ndërshkon dokën e lezoni në faqet 2 dhe 3 në brëndësit panorama sport. Mashtrimi i Moxhit pas dështimit nuk punova kur tek Partizani. Në fotosh Moxhin, cilësin e drejtuesit Partizani duke prezentuar një vit më parë Gzim Krasnishin. Rëfeti ish drejtori në Tiran për t'i dhënë këshilla një mikut tim iglitare, më i miri në Serie A, Ronaldon nuk do t'a blia kur. Flamurtari, policia, i drizi kundër takajt dhe gjicit të pastroj marbitrat me gjepat plot. Zbardhen në qiftet, kupa me laps në dorë, FSHF e uren shortin. Legionarët si galeshin mbetet në elitën turke, Grezda, Pengi, Kroatve. Skënderbeu gati një Gjerman ekskluzive, Stefan Vujčić, në lupën e korçarve mund të luaj në tre pozicione. Shkodranët, Vllaznia, Ulpagat, qëndron vetëm Sherri. Shohim edhe zhvillimin e sportit europian. Sot ora 18, Champions ngresi parin, Interi rrezikon në start. Juventus, Ronaldo refuzon Portugalin, Qesh edhe Italia. Milan, Kaka debuton si drejtues, dua fitore me Romën. Gjermani, Lë, Vozil nuk më hapas telefonin, në Rusi dështuam në faqen 20. Ishte gjithë shkan nga zëdhën panorama sport dhe kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditën e sotme. E më të mëndë e sërrisë bashku, ju njoha me gjithë titujt kërësor të gazetave për sot, gjithë shka ishte pasyurë në faqin e parë, dërsa në këto momente do të njësim komunikimin në përmjet telefonatave dhe temës së ditës. Do të flasim në fakt për administratën, për ato që shuhën në zyrat e shtetit shqiptar. Gjatë ditës djeshme, pati sërrisë në takim të kryeministrit me koordinatorët e bashkëqeverisjes, ku ai theksoi se kjo platforma Shqipëria që duan pikal është letemi zyre shtetit në xhep. Pra gjithë ato ankesa që kanë qytetarët nëpërmjet telefonit, nëpërmjet këtij portali mund të bëjnë ankimimet e tyre. Nga ana tjetër, letemi ishin disa persona që kanë zgjidhur hallet e problemet e tyre, por kryeministri tha që në zyrat e shtetit ka ende shushunja dhe parazit dhe ka theksuar se ka ose po vret një përmirësim i shërbimit. Zyrat e shtetit po funksionojnë. Ne ju pyesim gjatë ditës sotme, a mendoni se ka një përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit? Pra kudo, hipoteka, aluizni, administratë qoftë edhe vendore, pavarësisht se ato janë në administrimin e bashkisë, tatimet, dogana, e tjerë e tjerë. Pra, a mendoni se ka përmirësim në shërbimin që merret në zyrat e shtetit? Do të marrim mendime dhe opinione në studio, në përmjet telefonit dhe pashtu komente në rrjetet sociale. Përshëndetje, mirë mëngjes. Përshëndetje, mirë mëngjes, Zotri. Mirë se vjen në program, të falenderoj, sepse jeni te telefona dhe parë, cilë është mendimi juaj? Ka përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit? Pyetje interesante. Mjafton të shofish ndërhyrje në qeverisë shqiptare në organ në gjykatën evropiane të drejtave të njeriut, kur arrin të ndikojnë, të tentojnë, se nuk arrin të ndikojnë këta, se janë të vegjel pa, s'kam kuqin këta, po, tentativën e bëjnë këta. Kur tentojnë të ndikojnë,
në vendimet e gjykatës evropiane dhe të drejtave të njeriut. Vaj me det që mund të bëjnë këtu me organet e veta, me institucionet e veta këto njerë. I vetë një vend në bot mund tjetë Shqipëria që kërkon të ndërtoj demokrati, shtetë demokrati pa pronar. Po? Drejtët, në të drejtët përmedarët njeriut përshijet e drejta jetës, e drejta e pronës, e drejta e mendimit dhe e besimit. Po? Këto barbar, në 91 me ditin 7501 fotën shqiptarët në luft të vabrasje. Dhe sot tentojnë të komandojnë dhe Evropën. Këta i janë gjithë për burko zotri. Këta janë gjithë në kuristopi të vankohën Serbia, Greqia, Rusia, Amerika, kujdiun. O zotri, kretar familje jam unë dhe për familjen time përgjigjem unë. Po? Përgjigjet komëshiu. Dëtë në kjoqë aspiron për Evropë, zbëto ligjet dhe regullat ashtu si që ka Evropa. Evropa kërkon pronarët e vërtet të tërës. Po, të pronarë, po. Të të investoj. Ti më pytë mu për zirat këtu. Ta të në tënë të prishin Evropën, që kanë të rëgumbo zirat këtu, këta. Këta në dëshira, e para, e dyta. Përsa i përket reformës në drejtësi. Po? Reformës në drejtësi. 5 gjyqtarë të gjykatës lartë. Kam pasur një qeshtje dikur, në 2009-2010, po. Unë personalisht, të 5 gjyqtarë me gjithë majlin dhe andrejnë e 50.000 eurove, janë përjashtu nga komisioni i pavarur i kualifikimit. Që mund të këtë bëhë këto njerëz, këto gjyqtarë dhe prokurorë mbi kurizin e popullit? Ja, problemi këtu me këta të përjashtuarit është që çdo të bëhet me ato dosje që këta kanë dhënë vendime, ose me ato letem çështje që këta kanë trajtuar me këta të përjashtuarit. Këtu është femra vakini, të zotri. Vetingun duhet të bëjnë dosje që kanë dhënë, vendimet që kanë dhënë. Po, po. Jo, kontroli rutinë. Okej. Se në një... Shiko, gjithsesi një mendim për zyrat e shtetit, se kam përshtypjen në gjithë ne kemi të bëjmë, përplasemi diku në zyrat e shtetit. Në zyrat e shtetit... Ka në i përmirësim të shërbimit apo jo? Populli, realisht, historikisht, e majta, historikisht, ka shënë maj përgjeshme, ne e mbaj menë për juve, në unë jam 70 vjeqë. Okej, momentalisht që ndodhë, momentalisht që ndodhë. Momentalisht janë të përzjerë, zotri. Okej. Momentalisht janë të përzjerë. Dakord, të falenderoj për telefonatën, që të marim tjera mendime dhe opinionet, mu zjatëm edhe kaj shumë, kam është të me që dhe sot diskutojmë një çështje të rëndësishme për në zyrat e shtetit, në dhe quhet administratë publike, që si pas kryeministrit ka përmirësim të shërbimit, ose le temi ka një ndryshim rëjnësor, ka filluar ndjetë ndryshimi, por ka ende shushunja dhe parazitë si që a i cilëson. Ju që mund në thoni, pra, a ka përmjësim të shërbimit në zyrat e shtetit? Për shëndetje. Mirë më njësi. Në të presë në telefonatën e radhës, komentoni edhe në rjetët sociale. Urderoni. Mirë më njësi, rëndë. Mirë më njësi, të gjyë shumë mirë, cilë është mendimi juaj. Mendimi me shkyje, përmjësime ka shumë, po avash a vazhë gradualisht do bëjnë ato gjërët e vogla, po ka përmjësime. Ka përmjësime? Ka përmjësime, andë. Po avash a vazhë kemi pas shumë të dhaseve që të regumohen gradualin që i kohë, kupton. Avash a vazhë përmjësime ka me ndesh teme me folë drejtë. Falim dhejta. Dakor, të falendroj dhe më për telefonarën, të marim i tjetër opinion. Për shëndetje. Mirë më njësi? Mirë më njësi. Po, ju gjyë shumë mirë, cilë është opinioni juaj? Opinioni im është ka shumë përmisime, si në hipotekë edhe ku do që kam shku që kam pas shumë probleme me, sidomos me aluizmin, ka shumë përmisime. Kisha ka që vite pa e marrë dhe e mora si përfundim, për mu rofta i që ma dha. Dhe diçka tjetër kam pas një gjyq me atë fanon, me një firmë dërtimi, unë kam pas trullën tim gjithat mjatë, dhe kur vje puna, fanoj a dha gjyqin zotris.
E di si arra, e di qam tha avukati. E kam u zgjepin mirë që e mori gjyqin. Pra pronari nuk e fitoi trullin e vet, po e fitoi firma ndërtimit. Sot ajo ka vetimu dhe du që ta njëgjojnë se qarë bëhet me gjyqtarët, pra ne dhe të rriqen. Juroj shumë sukses edhe bravo i qofë në gjithë zyrat e shtetit punohet shumë mirë. Okej, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, Kristofin, unë juaj do të marim tjetër mendim. A ka përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit? Mirë mëngjesi. Të falenderoj. Mirëmëngjesi. Po, mirëmëngjes, mendimi juaj cili është? Mendimi jam është zyrat e, sidomos zyrat e punës, kupton, janë të parat që janë rregulla, kupton, lehë hipotekat, lehë zyrat tjera janë 100% punë. Jo, janë përmirësu, po kanë kaluar, kupton, na kanë kaluar në Gjermani, more. Kanë kaluar edhe pritshmëritë, ëh. Na ishim fjalë kriminalistit për 2 minuta, kriminalisti na mend telefon dhe na i në rregull, nuk kanë nevojë për zyrat. Dhe këta dy parafolës si folën, janë rregulluesionat. Herë thonë, kena hup zhizhin, e kena hup zhizhin, e kena marki zhizhin, e këtojt herë janë rrugullue, 100% Shqipni janë rrugullue se zhjo. Na të përnuar rëfërshet të Evropës, mërë zëtëni. Se na ina kena përmërsu se zhjo, kena përmërsu gjithë të standardit. Administrata, zyret e punës, kretë, na ina punë gjithë, mërë, kena rritë nivel. Evropa shakua me njerë si s'na futë në Evropë, mërë. Shakua në kanë i notë të Evropë janë. Në kanë i natë, se ne mund t'jemi nga vëndët më të mirë, a? Në i kriministi, folë gjumë në gjumë e poplin, e kena më të cjeshtë, në kriministi së përës mërkirë, në përës gjëzhanë, këpëtën. Okej, dakord. Shnetë jërë, si në mirë shumë, atë si folin, folin kotë të tjërët. Shnetë. E, këptoj, të falenderoj. Jo, edhe ta thanë që jemi mirë. Do të marim tjetër telefonatë, për shëndetje. Për shëndetje, mirë mëngjes. Për shëndetje. Të gjyë shumë mirë, cili është opinion juaj, ka apo jo përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit, do me thënë, këtu është diskutimi në administrat, apo ka ende shushunja dhe parazit, qëfar ndodhë? Po, unë sinqerisht që habitem me këta simpatizantë të partive, se këtu nuk e se vinë njerëzit që flasin të vërtetën, po vinë një pjesë janë simpatizantë partish që këta me shkollë, pa shkollë, përnësohen, majnë rogat majme, kose pjesa tjetër e shoqërisë, ndodhet rrugave të paknaqur pranë detit i palarëve, pranë sofës i pangrenë. Është shumë habitshme, në kone e ishë sistemet komunistë, e kam thonë dhe njëherë tjetër, në rrasë se do të vijë në punë, shefi kuadrit those, sjellë viçin për para zyrës time të marrë shtetë në punës. Kurse sot, është, thot, aji zyrtari, aji përgjesi zyrës ka sekserë të përjashta, do të shkosh me një kese me parase, përndu që nuk zgjithë punë. Pra, ka pasur edhe atere ka pasur këshu, e? Po, si unë jam 75 vjetë, që kupton? Po? Edhe shefi kuatë të që sjele vici për lidhe për para zyrës, edhe hajde me sjetë dhe punës, që kupton? Mhm. Kurse sot dhëtë punë kërkët kam përjetuar edhe atë e dhe sot. 5.000 euro pagoj një mësuese me një shkollë, kur kisha fëmijët, pagoj 5.000 euro që hyri në punë, arsimtare në atë shkollë. Në bas 6 muash, ata të arsimit i thanë të si vendi punës e suprimuar, e shkurtuar. Ajo tha, shiko tha, unë të sjellë tha fiksin, këtu tha edhe të unë të diskretoj botërisht. Edhe e la në punë. A gëllon, kështu që edhe sot kështu është, pa 5.000 euro nuk hy në punë. Në rrasë do të fish në punë. Në rrasë të kundët, rri pa punë, shko pasrë rrugët, ose shqip banane, ose s'ka rrugë tjetër. Ti shiko, unë abitem, pyte juaj e shumë e qartë. Thotë që kryeministri janë 50.000 ankesa në portalin e kryeministrit. Po, po. 50.000 ankesa. A shumë sa habitshme është, e shumë habitshme. Po që do të thotë se administratat nuk punojnë. Administratat e kanë në këtyre zyre dhe tyre në biznes. E të një ku po të shkosh, nëse nuk i jetë një 2.000 lekësh, a i nuk të përfil, nuk të fletë në gojë, nuk të thotë ditë në mirë, unë pa dje bëra një mjekim të gjishtit, edhe mjeku kur më mbaroj punë, unë s'kam lekë, jam pensionista, kuptonë, a i nuk folim, unë i thasë ditë në mirë, për kulturë të thosë dhe a i ditë në mirë, për jo, absolutisht, nuk folim e gojë, uli kokën, që një mjek me të pak të 600.000 lekë,
në 6 herë më shumë se sa unë, që unë kam bërë Shqipërinë në kohën e monizmit që nga Fjeza dhe deri në Vlorë. Ka punua në fabrika, uzina, hidrocentrale, që të të numëroj unë, ti edhe publiku hapiteni. Pra Shqipëria është në ullëkyq. Me komunistat Shqipëria nuk bëhet, nuk shko në Evropë. Imaginoti, ti djemë se mua, 380.000 Shqiptarë... 367.000, që në cika, po kanë aplikuar për lotari amerikane? Po pra, do të ikë nga dhe, do të qështë që lërgohet nga e mira. A këton, pra kjo është Shqipëria. Shqipëria është varë e zbuluar. Faleminderit. Oke, të falenderoj për telefonat, ndryshëm disa komende në Facebook, në lidhje me temën e ditës sot, nga ka përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit. Albert Kita komenton, mirëmëngjes, thotë, në disa ka përmirësim, por në të shumtat janë militantë që nuk e bëjnë punën pa marrë kafen, thotë, korrupsioni është i pashmangshëm. Olsi Hije na shkruan, nuk ka fare administratë, thotë, këtë e di edhe kryeministri, për këtë ka sajuar, thotë, Gjoja bashkëqeverisjen, bëni një denoncim për korrupsionin, thotë, në administratë dhe shikojeni çfarë zgjidhje do të merrni. Për mua nuk ka fare administratë. Mariglen Selmallari komenton, mirëmëngjes Sandi. Po, thot, ka pak përmirësim, po ka akoma që kanë një sjellje arrogante që nuk dinë sillen. Vajta para dy javëve, thot, në qendrën shëndetësore në ambulancën në Laprak, dhe ajo që rinë në recepcion, thot, për informacion e pyeta, unë, thot, për të marrë një libres shëndetësore për një të afërmin tim dhe filloj të bërtiste, sikur i kisha zënë vendin e punës. Andrea Cura shkruan jo, pra që si pas ti nuk ka përmirësim të shërbimin në zyrat e shtetit, ndërsa Mustafa Adema shkruan jo, thot, ka shumë të paaftë dhe militant partije. Marrim një tjetër telefonat në studio, vionit komentoni dhe në Facebook. Përshëndetje. Përshëndetje. Të gjë shumë mirë se vjen program. Cili është opinioni juaj? Unë bashkangjitë parafuerteve, jam shumë i pakënaqur për sa i përket shërbimeve në për zyrat e shtetit. Kam di pak vështirësi. Ku ke pasur probleme, ku gjon çfarë institucione shtetit? Problemin më të madh e kam pas me zyrën e legalizimeve. Ku në çfarë qyteti? Në Tiranës. Në Tiranë? Duhet dhe vendimi për të paguar vlerën e tokës. Po. Unë kisha kursimet e mia të punës, i kam paguar vetëm për një ditë. Që nga janari, deri në sot, nuk e kam arrit të drejten, edhe nuk kanë këthi e përgjigje, dosjen e kanë marrë, e kanë shuet të hipotekat, edhe nuk e qaj do të merë në telefon, të është zërën hipotek. Merë atje, thot, ka shuet të aluizmi, nuk e qaj do të, e para. Qofë se kini skemon si, kam dhe i pak në si tjetë me u këtën. Po. Jam li dëgju si regullë dhe misionit tuaj, të të falni për nuk të shatëm vetëm pak. Ato më kanë bo një lagjën tonë, nuk kemi ujë fare. Në që zonë? Unë në rrimë brapa tregut këtu tek autostratë, të Tiranë Durrës. I kam shkruar tre herë asaj platformës bashkëqeverisje, nuk ka këti përgjigje. Kam shkruar deri tek drejtori i UKT-s, edhe ato më kanë bo një kontratë, pa më vundi e një vundë fare. Kanë kalu këtu tek rruga. Unë në të ko, asë nuk kisha në lagje, asë nuk kisha bërë shpinë, asë nuk kisha bërë për shërbordizim, edhe vlera ka shkuar 2.000 lekë. Drejtori ka bërë një shkresë, se kalim të sekretaria me ka thënë më më fali dhe nuk të gjatëm shumë, sepse në të ko, kështu ishin bërë kontratat. Unë këto kontratat si më ka të bërë pa firmosër unë, edhe ne ujë nuk kemi, ka shkuar 1.800.000 lekë fatura, nuk e kam qatë drejten, i kam shkru platformës pas qeverisje, nuk e këmë qatë datë, edhe unë jam shumë i pakënaqën ka shi këti administratës shtetit si ba duhet një taksat e popullit. Unë nuk i kam lekt, ujë nuk kemi, jam shumë i pakënaqën. Shumë i pakënaqën. Deri sa nuk e qajmë datë, nga i herë, kur vina do të këtës, unë me ndojtë bëjmë në i vegjisi, sepse nuk e qajmë që do të, nuk i gjemë këtë dojtë. Nuk është ajo zgjidhje, dhe më thëmë, nuk është ajo zgjidhje. Unë nuk i qajmë do të, e kam shku edhe pak fare, nuk i gjatëm shumë, kam shkuar ato të këtës, qohet se gjukat administrative, ta qohet sepse të ati e fiton sepse ne nuk kemi bërë kontratë dhe nuk kemi lidhuj. Shko për kaba një avokat, ta duhet 600.000 lekë, ta e fitove se fitove, dhe unë ka që lekë duhe për të quë, dhe unë shta lekë s'pisha dhe ko për të marë.
Faleminderit që më dëgjuat ti dhe... Të falenderoj, unë shpresoj të zgjidhet problemet, falenderoj telefonatën, edhe për denoncimin që bët në studio, dhe të presim një tjetër opinion, një tjetër mendim, flasim për zyrat e shtetit, për portal i bashkëqeverisë së Shqipërisë që duam .al, 50.000 ankesa, ka apo jo përmirësim, ka apo jo ende parazit dhe shushunja në zyrat e shtetit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të gjë shumë mirë, cilë është mendimi juaj? Po, mendimi im është i tillë që unë për shembull për një çështje konkrete për certifikatën e pronësisë në shtëpi, vajta tek hipoteka. Po. Të zyrat e hipotekës, bëra aplikimin dhe për një javë më erdhi certifikata e pronësisë me zarf. Pagova një çik, do të thonë, aq sa ishte tarifa 40.000 lekë. Po. Po më erdhi shumë shpejt, bile u çudita. U çudita. Edhe një ditë vajta të marr një vërtetim për marje e paget të bëllaj se e kam smu, vajtë atje për një minut ma bën atë dokumentin e mora, ka që puna thesh, po duhet dishtë kërkosh o vla, më sorolatësh, tani, të portali kriminisë nuk bëhet kërkesh zdo njeri për gjera teknike, për gjera të rëndonëta, ke portali kriminisë të bëhet për gjera të rëndësishme, se sa e zotë meren me gjithim të sija sa ka Shqipëria, Shqipëria ka 1100 probleme. Pra kam një tani një ankem për një dëgjonjës për para, që nga pa e kitë se i persekutuar politika, i gjithmonë nga qanë veshët, duke shqitur mënde, jo komunista, jo së komunista, të i kërë të gjëndë e... Të mos merem me njëri tjetër, në se cili ka mendimin e ti. Po nuk është problemi, pa e i dërdolit atje një plak ma tuf, ka merë gjithë për ditë një. Okej, mirë. Të falenderoj, jemi pritur, mos ofendojmë njëri tjetërin, të respektojmë njëri tjetërin edhe mbi të gjitha mendimin e gjithë së cilit. Përshëndetje, mirëmëngjes. Urdhëroni? Mirëmëngjes, si këtë ju? Mirë, juve si jeni, ju të gjoj shumë mirë. Mendimi juaj? Mendimi im është që në këtë kohë që këta po thonë, këta partia socialiste po thonë që ka nisur pregatitit për fushatën bashkiake, asë që punon më njeri në zyrat e qeverit. Se tashi nuk merren që të zgjidhin problemet e popullit. Po të punësoj në njerës që do ju garantojnë votë. Ta shi shikojnë listat se kush familje ka më shumë votus dhe për përpiqen si e si t'i gjejnë në inventunë ndo njërit për e atyre antarve të familjes së këtyre që kanë shumë votues edhe punë që s'bëjnë asë një gjën nga mëgjezi dhe i larkë dhe ti po të shkosh e ti kërkosh në i punë në di, thota i burri huj, nuk e bëj asë i gjonë, mund të mjabi rogën këta se të i majmë pushtet, e kuptat të bëja. Shuji, do me thonë, për punë kjo qeveri, asë që e ka qani herë kokën që të gëdisi një i gjonë. Po, unë të thuja këte, shumë jam ma e madhe, do me thonë, në këtë qeveri si malteje kushtani. Po, që lidhe ka... Pa dhjeta ja pra, shumë jam ma madhe, ashtë kërë ministri mërë burë, i pari që duhet kërcej, e të thuj qafën. Ti nuk e more vesh se po tenton të të korrupton të Strasburgun ja. Mi, atë e kemi gjojnë, e kemi përsi online. E në Evropën përpishe... E? E në Evropën përpishe të baj mësë betë burë i ujë. Logaritë që ka bak të mrena. Ajde një ditë të mirë dhe faleminderit. Falenderoj dhe më telefonatën, në të marim i tjetër opinion. A ka përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit? Pra, çfarë ndodh edhe nga ta që kanë denoncuar në këtë portalin Shqipëria që duan .al, kryeministri di tha që ka edhe migrantë që mund zgjidhen ose kanë zgjidhur problemet me këtë portal, ka ende shoshunje dhe parazit në zyrat e shtetit, në atë që njihet rëndom si administrata publike, por ka filluar ndjet ndryshimi, theksoi kryeministri. Ju për qytetarët, apo ne qytetarët që kemi punë për ditë me zyrat e shtetit, çfarë vlerësoni? Ka apo jo përmirësim? Përshëndetje. A e të folohet e përshëndetje, mirëmëngjesi. Po ti do flasësh, pa tjetër që ti. Ka shumë përmirësime. Ka shumë përmirësime. Një e ty, vetëm se që sigurime shëgjërore nuk ka përmirësime. Nuk ka të eksibrimi shëgjërore, aha? Shqirëme shqirëore nuk ka përmesime për asyru se ajë që delë pension, do të qënë atje të pakujt 50.000 ose 100.000 lek, delë pension. Kjo e herë është në sigur. Një, e para. E tyta, ku ka fitu babalja të bashkijat, për bashkijat, nuk ka përmesime asë herë, bo të punën asë një, asë një kuadrë.
asë një kuadrë nuk përdojnë. Kurse, përse përket, Petralit që bënë, a i të minisë e bërë shumë mirë, që pasyë e pasë të atinë a i se kush përnë dhe kush nuk përnë. Këto është sigur, për në të bëhet a qonë asë qata. Kjo që, përshkishin që tjetër më përsonë, ju respektojmë, respekt kemi për ju, për ju një se do mos rrëzit për ju ujë. Kena për dhe ujë, asë i që tjetër. Përshëndes, të falenderoj për telefonatën, do të marrim një tjetër opinion. Mirëmëngjesi. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Ule pak zërin e televizorit. Përshëndetje. Përshëndetje nga na ime, cilë është më një juaj? Pa, përshëndetje. Në gjë, onë kësëm diska. Po. Përsa për ke për dita. Për dita, onë kam kërkohet disa herë, kam thënë për faturë. Po? Për faturë. Nuk ka 4 mujë që nuk ka ardhë në po, sa atë sotë drejtave, asë nuk kalem nuk e sa le kam azu, sa le kam me pasisa. Unë jam një moshë, që ku shke pagur lek të drita unë atje, nuk e di që sa lek do të nërën me vjetë atje. Dhe sa lek, në është e kam me pagur 30 lek, e së 35. Nuk e di që nuk pasheru kush mu këtu, të të sahatët të drita mëmë. A, e në kuptu bashka jo. A dhe njëherë. Pa. Kërë nuk, e dhe nuk ka e përstori me më pasë sahatët të drita, e shku si më shirë të të vëllinë. Po pra, nuk ka... A dhe ku shke paguj dhe këtë drita, unë nuk di shtë a dhe paguj, a dhe bujë 30 lek, apo 35. Ok, pra, ka diqka, nuk ka ardhur për të bërë faturën e muaj, ti ke shkuar të zyrat e OSHE-s për të bërë pagesën? Pa, ke jam ke me bërë pagesën, unë? Po, qëfar të thonë? Unë nuk di shtë a dhe paguj të shkri unë. Po, qëfar të thonë nga? Ata shofin... Në është asë, unë bëjt pagesë 5 lek ma tepër. Unë nuk e di, nuk pasu, se të pagujun. A të bukë të letë, shkamu të letë, a bukë 4 letë, ose 5 letë, apo 5-5. Po pse 5.000 lekë më tepër? Qfar të tonë? Qfar përgjigje të javin kërë shkon të e këzyrat? Po nuk jam e shërum unë, nuk jam e shërum unë pra. Unë nuk jam e shërum unë. Kështë e pagujë atje, e shku si më shqipit. Po si më shqipit? Nuk jam e shërum, ashtë të të si kontrolën së hatat, nuk jam e shërum unë. Po ti shiko, ti e di se sa konsumon? Jo, ja. Jo. Nuk e di, ja. Atere, ju që se ata nuk sili një fatur, ju jeni najer, edhe pse mund dolli që ta kontrolosh edhe vetë sa atin apo të macin energjis, po... Po kam një mosh, nuk di me kontrolu, pa më një përdaj, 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 përdaj. Duhë faturë, sigurë kanë të burë, duhë faturë, kash kam shpenzu, kash kam të dhejmet. A, ishtë paguaj, normalë. Nuk di, bëj në një ankes të kujdesin e klientit. Te ko sheja, do më thënë kujdesin e klientit. Po, jam kënë, adhati jam kënë. Jam të rësu, shumë bukë jam të rësu, adhati jam kënë. Nishtu më kanë thonë, nishtu ashtë ligi, nishtu do të pagurë, nishtu do të bëjmë, edhe na. Pa tjetër, aj sa konsumon, aj sa kilovat hargjon, aj që... Po nuk di ma profesor, nuk di gjonë si sa konsumon jonë. Po bre po, nuk të faturoj, nuk di gjonë sa më shturën e i se hatet mu. Po, e kuptoj. Nuk di gjonë sa më shturën e i kushke me pagurë dhe të dhejtë atje, nuk e di unë, a shturën ma të e pa më shturën... Po, e kuptoj. Po pagesa, a ke bërë pagesë, dhe më thëmë, po thjesht ke bërë... Për shdo mujë ka ma pagesë e tonë. E ke bërë pagesën, po thuj që ke bërë gali 5.000 lek më shumë, apo si e logarit? A dhe jarë, onë thua që mati e përraj. Po pra, për time... Do të më shku prej shpijë, o jetë në katon, do të më shku prej shpijë, më shku të ose që janë në tjenë qëtet, u rinë shkode. A më shku atje, do të më Pra ne i thamon që nuk di gjo. E, kuptoj. Okej, dakor, të falenderoj telefonatën, nuk e di, do më thënë kërë është një problem që OSHE nuk sill faturë të energjisë elektrike, zotri e paguan, po a i vetë nuk e di në fakt se sa ka shpenzuar, paguan një shifër që me ndonë që mund tjetë me shtrejnda, nuk e di se qëpar i thonet e këzurët OSHE-s që sa ka shpenzuar energji gjithë muajt. Në të marrim tjetër telefonat, një tjetër opinion, edhe kjo është një çështje për letemi që ka të bëjë me zyrat e shtetit. Përshëndetje. Në gjesë, a i një gjoj e këj ministri këto që të ankesën, anë. Nuk e di, ne shpresojmë që të gjoj. Në një komunist tjetëri persekutum, tjetëri polis. Po shiko, kryeministri edhe këto besoj gjona, po ja thonë, po
A i ka marrë një 50.000 ankesa ka i Shqipëria që duan pikalën, nuk e di ka zitur gjitha. 50.000 ankesa këshin vajtur. Po, ka shku edhe, ka shku. Mm-hmm. A të nuk e dhe i gjonën po. Si si shpunë dhe një, më kënoj që njoni për para ka bora, ka ose i qikleta i. I ka përcu komplet kushtë ta, po s'ka përcu, tu tha, ke sigurime shëqërore, një a filloj të ushajtë mëse. Je e lafdroj, mëse filloj të ushajtë. Ale me robesh me këpër ma betin e që. Nërmima, për qështjet e zyrave tjera të shteti, ishte i knaqër, ke sigurime, nuk ishte i knaqër. Jo, filloj me rralë mëse, filloj qita korej me rralë mëse. Mm-hmm. Që që e ndëprejme dite kështë për fillu, kështë për të nashatë dhe nega nona ka rëzikaj. Jo, nuk shajmë njëri tjetërin, jo. Mirë, që më thua, për të këtyrë pak serios? Puna është një qeveria do të punoj jo me lape, në përgjështë, do të punoj me puna, me puna të presi pomit, që me këtë taqë arrejnë, me taqë dhe qytetarit të rejnë atate. Po da? I mojnë edhe rogët, i mojnë ato tarmët me fjallë, me taqë dhe qytetarit. Në këto që i pinë derës me fjallë që ka rastë që dhe me shkullë derën nuk e hapit. A ka që njëse. Okej, mirë. Të përshëndes dhe të frenëror telefonatën, do të marrim tjera mendime, tjera opinione, vjoni telefononit, bëni pjesë emisionit, komentoni dhe në Facebook, do të lexoj opinionet tuaja. Përshëndetje. Mirë më gjësi. Po, ju gjë shumë mirë. Do të ngri një problem, nuk e di se si tema e ditës sot, përse ka që sa unë ngrita. E kuptoj, jo, sot flasim dhe temën ose pyetjen e kemi të tillë. A ka përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit? Çfarë ndodh në zyrat e shtetit? Zero me bisht. Pse zero me bisht? Çfarë të ka ndodhur? Kam një problem aktual. E kam burin të vepër. Mm-hmm. Dhe kam merë pa aftësi. Po. Duhet të shkoj. 20 herë kanë shkuar dhe ati e ka plot që janë në invalide që kanë, do përdo të marim këtë loj, kjo bën kategorie. Po. Du të shkosh 20 herë të kato zyrat postajat, pyesh, a erdhen lekët? Gjdo me thënë kjo, zotrin dhe bashkis e marim, i marim rogat e tyre në datë faktuar. Po familje, me këto para, mbajnë familjen. Po, pa tjetër. Se duhet të pyesim bashkin 700 herë në a erdhen lekët? Këta njerëz punojnë apo s'punojnë? Se nuk po kuptojnë, nuk punojnë. Duhet të ketë një datë faktuar për këtë kategori. Dhe të vejnë atje të marrë një lekët si njerëz, jo të ngrihem unë nga kodra pritit, dhe të dalë në rrugën Bardhyl, 10 herë të pyes a erdhen parat, torturojnë pensionista, torturojnë të sëmurë, nuk e di qarë lojit. Qaloj zyra shkemi, qaloj... Në kërkohën tonë, po të bëni një gabim të tilë, na ishtë nga puna vla. Mm-hmm. Unë jam në të të vjeqe. Nuk bëni një gabim e të tila. Ti nuk unë gjithë gabim e shfajnë njëherë. Rogën a i zotëria, dhe nuk e lëtë vetën. Me, shika, të pyrës diqka, ku e mërëni, në posta apo ku? Të zyra postare, ati e mërën. Të zyra postare? Po. Në poshtë, domethënë. Po, sepse ajo është pagesë invaliditeti, domethënë, e kuptoj. Mua më ka rastisur, që kam shkuar për të njëjtën gjë në fakt dhe nuk kam pasur probleme. Unë kam vajtur 10 herë postem, dhe atje unë jam pensionist. Se zyrat postare janë, nuk janë keq, domethënë. Zyrat postare kanë atë shërbimin, janë punonjësit, kanë orarin. Mua të paktën më ka rastisur që të mos kem probleme. Të lutem djalim, nuk është zyra postare, faj. S'ka faj zyra. Po nuk del fondi. Nuk del fondi. Problemi është bashkia. Po pra, nuk del fondi. Fondi që vinë nga bashkia. Po, vonohet, e kuptova. Po, vonohet. 10 herë kam vajtur. Mm-hmm. Dhe atik vjen njerës të sëmorë, vjen njerës. Nga të mështë gjitha lojtë. Po, pa tjetër. Që kategori është? A i lalieri, mirë bënë që ne bënë ato rrugët. Po të shikoj dhe një që këto gjatë e tjera. Po pra, po thoni që vonohet lëvrimi fondit, pra qelja e fondit. Po, qëli e fondit, po në atje zakonisht. Vajta në datën 20, vajta në 25, vajta në dhjë në 29, të ashtu me fanë... Ju nga bashkia merë një vetëm transportin? Jo, marë invaliditet. I të gjithë invaliditetin? Po, kushtetarit e invaliditetin. Jo, lutëm shumë. Në qofë se kini në i gazetar, në zire një që të lëvizit një që këse nuk lëvizit këta të zyrave pa juve. E kuptoj. Në ka të pikën këta.
Okej. Dakor, përshëndes, të falenderoj, është le themi vonesa e fondit, e lëvrimit fondit për pagesat e invaliditetit që merren nga bashkitë, në fakt edhe nga bashkitë tjera ka pasur ankesa lidhje me këtë çështje muajit të kaluar. Do të shohim në lidhje me temën e ditës disa opinione tjera ka përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit. Astrid Niko komenton, aty thot do 110 vjet që të bëhet o zotri thot. Haki Shkopi shkruan, mirëmëngjes Sandi thot, sa i përket administratës, ajo administratë është e paaft për arsye se ata kanë ardhur nga vende që s'din ç'është administrata dhe shërbimi, ata kanë qenë me dele thot dhe s'kan komunikuar me njerëz. Astrid Niko shkruan sërish mos gaboj, Shqipëria do bëhet thot kur të vdesë komunisti i fundit. E këto janë opinionet, ka nga më të ndryshmet edhe nga më të çuditshmet, do të shojmë edhe disa mendimet tjera. Gjimi Neziri komenton, mirëmëngjes, thot, për çfarë ndryshime flasim, kur zyrat, thot, e OSHE-s nuk ka libreza për pagesën dhe blien në vendet ku shiten gazetat në treg, thot të zi, dhe kur nuk je në Shqipëri të vënd paguash dritat. Okej, në tjetër ankes për OSHE-n. Albi Ozhi komenton, Por shëndetit e por televizion, thot, po në shërbimin zyrtar të qytetit ka përmirësim, por ka dhe disa element që duhet të regulohen. Qeveria dhe opozita në Shqipëri bëjnë luft, thot, mes rrjetet sociale, por në realitet janë krejt ndryshe. Një tjetër opinion shkruan, gov.atf, zyrat e shtetit dhe janë këthyr në korporatet grupeve kriminale mafioze të cilat ju shërbejnë mafjes për të grabitur pasurit e taksat e popullit. Zyrat e shtetit janë banda kriminale. Çdo punojës punon në zyrat e shtetit tot, ose ka kompani private të vetën, ose të mafjes që grabitin fondet dhe tenderat. Gjok Ziu komenton, në krasim me babalet, thot, kjo shihet që ka ndryshim, por kemi nevoj për më shumë, thot, kujdesi, dhe kemi besim që po nuk e bën ky që kemi sot, me det populli, thot, nga ta që patë më parë, zoti i ruajt shqiptarët. E them Lala i komenton, ka shumë përmirësime, thot, por akoma duhet që t'hiqen këto burokracit, punën e prishin disa PD-istë dhe LSE-istë që sabotojnë punën. Okej, ky është mendimi i them Lala që në zyrat e shtetit, ata shushunje që në kryeministri janë disa PD-istë dhe LSE-istë të mbetur. Mirëmëngjes, marrim telefonat në studio, përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Mirëmëngjesi. Do të presim pak çastet, kemi edhe komunikimin në telefonatën e radhës. Përshëndetje. Flasim gjatë ditës së sotme për zyrat e shtetit. Ka apo jo përmirësim të shërbimit, urdhëroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, mirë se vini, të dëgjoj shumë mirë. Jam nga komuna ose njësia administrative e Pirgut, bashkia Maliq. Po. I një ven një krye artikull aty, a ka përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit? Po. Për mua është zero. Zero, pse? Pse? Zero, pse? Unë kam një problem që është krijuar që më 7 janar të 94. Mhm. E ku nuk u kanë vajtur? Në presidencë kanë vajtur, në ministritë kanë vajtur, në ministrinë e mbrojtjes kanë vajtur. Nuk e di, nuk e di gjyqe kemi berë, më thonë ke të drejtë, por asgjë nuk është berë. Me problem prone? Po, qështje prone për në shtëpi. Gjyqet janë berë, e treta më është denë mua, dhe prap më thonë, Shko, më përshirën, shko atje. Dhe më shfundi janë drejtuarë dhe avukatit poplit, dhe avukatit poplit e ka marrë qeshtjen, më ka kërkuar më sirë të dokument, dhe përfundimisht kanë vajtur e një 4 erë në Tiranë, që janë takuar me specialitet, dhe më shfundi fare nuk një api përgjigje. Mundësisht, dërgoni një gazetar, ta verifikoni qeshtjen në vend, dhe të ndjeni një sinqeritet dhe për kryatikun që kini veni alfashe në fillim, nuk është zhidur asnjë problem dhe kot janë ato interpretime që thotë Edi Rama dhe merim një përbazdu. Janë 20.000, 30.000 sa kanë vajtur. Merim e men që nuk është zhidur asnjë problem. E, dhe kot i thonë këtu.
Okej, okay, të falenderoj për telefonatën, për edhe për denoncimin e shqetësimit që paraqitet. Jo, ne nuk i marrim për bazë, domethënë. Ne themi që Rama thotë kështu, ju çfarë thoni? Ne vërtet ju pyesim, kështu që i ke alternativat pra që ka përmirësim apo nuk ka përmirësim. Nuk, nëse nuk ka, atëherë nuk ka, mund të thuash. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesit, të dëgjoj shumë mirë, cili është mendimi juaj? Mendime kam shumë me thonë. Po për këtë të çështjen e ditës pak a shumë, mos... Unë kam shumë me thonë. Mm-hmm. Për shëndetësi një herë kam një shumë, po. Si po mi këtë runi. Unë rinë Shkoder, mm-hmm. e kam shtru vlonë në spital për apendicit. Po. E kanë operu doktora 3 herë në Shkoder, këtëm dek, e kam qunë sanatariumin e Tiranës. Edhe atjes për din kush me i dhonë rrugë dalje, se i kanë biru zorë të zi që i kanë bërë për mërëma, ka me një edhe i herë. Bo me më gjithë gjahë vlonë, di e mirë se në Shkoder bëhet në omi për vlonë temë. Njështë turët janë, asë kanë kushte, asë dinë, asë kurisën, veç o burra lekë sa dëni mërë, në apësën i njërin, të blej laqe për ditë ka 50.000 lekë, 3 javë si ka në e njëtë. Po? E ku me i marë? E sot Edi Rama janë falas, ku shë a falas mërë? Një ago që banë 500 lek me vundur, duhet me dalë me blej jashtë. Se s'ka falas makon. Mm. Nuk ka. Nuk do me ditë gjanë për kush kërësana je asje. Për dritat vinë, nuk i shohin, shkrujnë sa t'ju marrin menja, shkojnë muan ku, ka hi fatura sot. 240.000 lek fatura, ka leja sot me e qu, si kam ata që i paguj 12.000 lekshin, mi qu sot atje, për që mi qu më nëjna 2 pleç këna hargju, që zvini mi pa, ka hi sot sistem, që më duhet me mu se ka hi në sistem ku nuk i hargjej, për që me paguun, nuk nëpë kush arsy kërkon, shko këtë dush, se këtë shkon, këtë lullës me ta, mm-hmm. këtë hargjën përmi me ta. E kuptoj. Për mjek të Shkodës i herë ka ra për tokë gjithësha, unë jam e shqetësume, ku nuk shkon ma, ku nuk shkon ma. Ata i shalën pështën, se e kam atje, veç punë kanë doktorat me mu kur dalin e i për shpitali. Okej, okay. Mirë të falenderoj për telefonatën, edhe për diskutimin që zhvilluam eksaktësisht për temën e ditës, në lidhje me se çfarë ndodh në zyrat e shtetit, por këtu ka le të themi një arsim, shëndetësia, hipoteka, luizni, etj., sigurimet shoqërore. Përshëndetje. Me të thonë drejt probleme kemi me këto dritat. Probleme dritat, atë çfarë problemi tjetër ka? Ja, ta themon ty, sa që sa liu në pushtet, mos paguli nuk na biçi sa atë fare, paguajmë afrofene, bomb. Mos paguni se do e falim, sa të vinë pushtet ne do e falim, thoshe këta socialistët. Mm-hmm. Me në krye Edi Ramën e me se mirë ta hirët e që janë gjitha e nuk lanë lagjën Tiron e nuk lanë fshatë pa brezë. Masi që i kjenë e më në kompjuter, ta svitoj se liu, ne le aty, ne pa paguim avrofej një. Mm-hmm. Plus drita shumë, pa ne fushën dhe shumë, mirë avrofej më paguim ti muj për muj, po ne fushën dhe shumë. Po? Plus ujnë, plus të në ore, a e kuptojnë këta që ne po vinë shkolla, fmit, vetëmi fmi që ta pa ishë me libra. Me gjitha këto do të pagë në 4-5.000 lekë më dhe, a e kuptojnë të njerësit, po ne të shporën këta edhe ata që qenë, edhe të shtuken në sëpëtë në pinë gjakë më shdo ditë. Që bëhet këshu mërë, të thotë, jo po bëmë punë, jo po kemi rritikë mërë, që rritikë ekonomikë mërë, të po ikin gjithë njerëzit mërë, që bëjnë të mërë. Turbi Zotit të burë, ore Shqipërit dhe njëllë me pregjeri. Vetë me pregjeri, ka për njëllë dhe me këta që kam paratë. 70% janë fukare. 20% bledhe bukë në këna përgazanët, 1% jetojnë. Mund pa bësh pak e sapë se ti jeli gjalimentëm. 70% me zi përjetojnë. 20% bledhe bukë kazanët, edhe 1% jetojnë. Pa, është 10% ajo, 1%. Pa mirë, aq. Sa për bërë logarinë. Po të bëjnë një amnistim mërë borë, se dhe sa më kujtë është të bëndë më mirë kërë a shqyti makinë. Që nuk dirëm, që që falë dritë këtë. Falë afrofet pakëm, që mos paguim të mujë për mujë të tjerët. Ju po pagoni, shiko, po pagoni nga to të videve të kaluara? Po,
po, po, po, vdishim, po më shumë jetë për drejtët, jo njerë për drejtët. O kam është tymi se keni bërë marveshen, që pagoni ju shumë caktuar shdo muaj. E bërë marveshen e po për na e futë tune, këj muaj për muaj, të tjera që dritë që përshem, përshem, i bimë shumë se këtë, u dhe i 7 milik, a të thotë 30 milik, a po më shkoj, këtë he lapsi, më thotë, a e kuptonë për jo. Nuk pa e gjenë do të gjuhën e vëngjene vetë në ty pagujt mërë burë. Imi 200 lek rogë, 200 lek ujtë drita, edhe ne jemi prapë ka të rrugë dhe... Mhm, okej. Në po shumë, Allah. Oj, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, do të marim një tjetër opinion në studion, lidhje me këtë çështje që trajtojmë ditën sot, me a ka përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit, nisur edhe nga takimi djeshëm i kryeministrit me koordinatorët e bashkëqeverisjes. Ankesat që janë bërë në portalin Shqipëria që duan pika.l, zgjidhje që kanë marrë, shumë ankesa kishte, rreth 50.000, dhe çfarë ndodhi eksaktësisht në teren, pra qytetarët që përballen teren me administratën. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Mirëmëngjes, të gjithë shumë mirë, mirë se vjen edhe sot, cilë është mendimi juaj? Andi, ura. Te Aluizin dhe te hipoteka. Andi. Po, ka apo s'ka? Po, Andi, do themi ditë që Andi. Po. E aji në përnija që tha komunistat e komunistat, ta ma që i gojën, thuj. Komunismë, së ofendojë. Kush, më kush ta kështë? Që shavi e zëtë mija, se e gjojën, kam gjurë qërë për vinë, qëtë e gazetat. E shumë. Po, falemderit. Ta maj gojënë, jo në dalin sa komunista, thot. Okej, okej, po mirë, mirë, po pse u preke ti, pse u preke? Andi, administrata popo, edhe policia, Andi, edhe policia shtetit du t'ketë reform, Andi, du t'ketë një reform të policia shtetit. Reform policia shtetit, aha, e di që keni merak, e di që keni merak policin. Po, pridani, se policet e mirë, Andi, në i qojnë në beqi e në ta, ata që jopë për kazanë, e pjohën e në nënë sëri. Gjemaji qala është në belës alamet polici. E, një nënë e ka bërë, në nënë belës. E, këtu në nënë, adë kohëvara, e në në mështë. Okej, okej, mirë. Pa e në polici mirë në qërë në përshadra. Okej. E, këtu në që në nënë, që sa gjinë. Dakor, të falenderoj, e kuptova. Do polici mirë në cërik, dhe më thëmë. Jo të shkojnë përshadra, do polici mirë. Në cëri këtu e kemë rakun të policia shtetit, në të marim i tjetër mendim për shmëdje. Jo, vim gjes. Mirë mëgjes, mirë mëgjes, mirë se vjen të të gjoj. Administrata është për toka, di pse, si pas mendimit tim. Se janë të tërë që kanë marë shkodh me lek. E para njerë janë aprofesional, nuk marin vesh. E dyta janë zgjedhë me miqe me shok, poshtë kryesor është për mua që kanë marë shkodhën të tërë me lek. Janë të pa aftë, një, e dyta, po vidhet këj popull nga një ministrë finance, një njeri që vetëm shkruan taksa ditë për ditë në drita 95 lektot, 114 është normalja, sepse 20% ka të vështën. Në drita unë ose ti që ke 3 shtëpi do paguash 3.000 lek në muaj të vështë televizorin, që aji e ka me kompjuter, një televizor shikoj ju, nuk shikoj 3 njëherësh, apo e kam gabim. E 4-ta, për mua, ti blen shtëpi, bën një marveshje, aji nuk të jep hipotekën, shteti të dërgon në bas të dritave, të dërgon takë shpije. Unë nuk jam pronar akoma, unë kam, disa vjetë kam blen një shtëpi, paguaj unë taksen, që ne unë. Unë nuk jam pronar jasaj shpije akoma, unë nuk e di që ka ndodhure, ka shqit 3 hera, ja 4 hera, kur të darë. Ata rokën me njëri tjetën, me gjyqe. E pesta për mua. Janë problemet që në për zyra nuk shkojnë njërës, e thash njëherë me miqe me shok. Po? Po kuptonë. Mirë po këto më rëvlajnë, ore djali imë, se unë jam i që këmoshuar. Këto nuk ka kush meret, nuk meret njeri, kod për të të dirama në përmledhjen më shumë, i ka falco të tëra, a i masër do të punoj, ndoshta, po unë kam frikë se zdi të punoj më duket. Edhe Shqiprin e ka marë lumi e njërzit duan tikin gjithë, unë banoj jashtë, vi këtu
për 20 ditë që rrijë këtu do paguaj tëra taksat e shtetit, pa? Me drita, me ujë, me shkallë, me dreq, me dëbirë, nuk ka vënë asnjë rregull për këto vjente, ai përgjesi pallati thotë duar lekët, dojnë 120.000 lek në vit nga unë që unë rrijë 10 ditë në shtëpi, nuk marrë vesh në këtë punë. Do taksa shteti për pastrim, unë nuk jam këtu, shkon në për qytet, qërpësirë dynjaja, ati thotë taksë shërbimi, si më shërben? Nuk përdi që atë themë shumë, jam shumë i revoltuar me 20 ditë të vikë të mi këntruji. A e të punë të marrë dhe jmë. Okej, okay. Mirë të falenderoj për telefonatën, me edhe mendimin që nam në studio, të presim një tjetër opinion në lidhe me temën e ditës, për shëndetje. Urdhëroni. Përshëndetje, më mbjes. Të gjë shumë mirë, cilë është opinioni juaj? Opinioni është... Qeveria po punon, administrata po punon, të që andi mangësira ka dhe në Gjermani, ka dhe në Amerikë. Po në përgjithsi, Federama ka punuar, ka bërë punë të mëdha, reforma të mëdha, Shqiprinë e ka ndryshuar. Po? Krasë me Partinë Demokratike, ndryshon Senata me ditën. Partia Demokratike... I kështë e Shqiprin Gremlin, i kështë e bërë Shqiprin e do rëmpav, e do pa qytete, bugru, pa shatra, pa gjdo gjë. Po? Këta që flasin që shë qeverin, këta duen më spaguj drita, uj, takse, se kështë të është e instante se liberisha. Ose ku që është demokrat, më spaguj drita, uj, takse, se paguj socialistët. Pra naj, e përshëndesim qeverin, ka punuar dhe po punon shumë mirë. Ka mangësira, po me gjitha të në përgjithsi është mirë. Okej, dakord. Dakord, falenderoj telefonatën, do të marrim një tjetër mendim. Për shëndetje. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Po. Ju dëgjoj, mendimi juaj. Mirëmëngjes, për shëndetje, zotëri. Mirëmëngjes, mirë se vjen, për shëndetje, se dhe unë. Po. Dhe përse të këtë temë zinë që bëhet funa ashtu që ishtë duhet në bërzyra në bërdikashtere, onë dhe e bëni mindim pra shodi, dhe e herë me tonë drejtë në shqiptarë të kemë zakone e përgojojmë një tjetërin, do mbi parashikur një tjetërin, jo një komunishtë, një tjetëri fashisht, tjetëri balisht, kur e është kemë rrët akërtë, kjo është e keshja ju një në prallë, por që ja bojmë një një tjetërit, ma shumë se sa nga kanë bo shqeverit, po dhe shqeverit duke nga në gjone, budali që tona që flasim punë një një tjetërit, dhe një me mëmë që ose e thot një për parameje, e thot, ashtu që shduhet, a i tjetërit dhe lemyt, thot, ja, nuk ashtu po anërishej, e kështon që nuk bashkohme asë herë të bojmë e njëshë, por, do të të përsa të kote më zhizë, qeveria e Tiranës, pavarësisht se unë nuk jam më shumë i knashën për arsye se përsa i takon qeshjes ekonomike, e qeshje ekonomike për të varfërit dhe për pjesën e pa mundur dhe me thonë që nuk ka punë, nuk ka njerëz në qeveri, nuk ka ndaj këtej, është shumë ullë, shumë pa përbalushme. Por, me thonë drejten, a mundohë me bërë diqka, ma shumë se qeverit tjera për të vunë ligje, për të stabilizuar gjenin, sepse në kohën e përmba përpashme, qeverisë ma përpashme, njerëzit punojshin zezë dhe nuk registrej, ka si ditë punë e kërkun, për të po ashtese, për pension, ose për diku për të ditë që ku, ose për të marë raport, ose i diqka. Pra, ka bon, dhe te kalu ishni njerëzit po flasin që kur kanë bon, dhe po ashtu se mundëm kara puna me shku, se s'kom pare me paguë token, por nuk kom në janë kesh, sepse njëzit kanë kërë punë. Kësaj të konë shesive të shimë, dhe për administratë, këtu në administratë, ashtë administratë e përzije me, dhe këtu ka lese IPD, ka shpetimi drisë, ka kush duhe këtu në për administratë, dhe shpërndat përgjësia, më kuptonë, shpërndat përgjësia. Ja, ja, shpa, ka një gjë do më thënë, okej, janë përzime me partitë shkët tjilë, ti, apo unë ku shkoj, në zyrën e shtetit, ti po shkon tek një specialisti i sigurimeve shoqërore, po shkon ku dëgjon tek një mjek, po shkon tek një specialisti i aluizën hipotekas.
Nuk po shkon, po shkoj ki kjo specialist hipotekës që është i PD-jus dhe kjo që është i PS-s. Këto janë, ne nuk i dim atë, kush i ka futu, që parti janë, ne i quajmë zyrtar shteti, ose punojnë së administratës. Bukur shumë. Kuptova. Po. Kuptova. Tash unë po të shëroj shpejt dhe shpejt. Po, shpejt. Po, po. Përsa i tako, unë për vete më ka të ko puna dy herë, sepse unë 2013, që janë, më më ka heqë, një dy muaj para zhjede 2013 më ka njesë nga bashkja Tiranë sepse ishëm antari partitë socialiste më ka jesë në zhjim bashkë me drejtorat e ti. I kom shkru kryeministë, kryeministë ka kjo përgjigjen tek bashkja dhe tek prefektur, tek prefekti. Dhe ata më kanë firmu, më thënë që kështu da zhjivim problem, nuk është zhjivë dherim sot. Pra anomalia aty në bashkja dhe tek prefektura sepse kryeministë ka marë parasysh, ka thonë që kone këtë njeri dhe dhe një mendimin ashtu si shënë. E dyta, kom shkuëm kara puna, erri koha për dalë dhe në qënë para 2 vitesh, me mosh plotë dhe me vite punet plotë, në darvera, më kupton. Po, do thëm halin tim. Edhe, kom shkuëm të këshirën në qëshorët, ishë drejt, ish drejtor i Blajnë Luanë Ramës. Okay. Edhe, e ditë ke shumë mire që jam antari Parti Socialistët, ta shumë them, ka hum 20 vite punë të kosë, që ndërhojsh, në më vetëm, e amej nuk është njofë ta si një vitë punë. Dhe më ka alon me një pension, me një pension, jo pension, po një shrek pensioni me 100.000 lek pension me 20 vite punë, që janë shkrumën liberes punë me firë, me vullë të sakoa, jo me laps, që s'ka thonë kryeministit të berës parasysh, liberes a punë, që ose është plesume, dhe me laps, po t'ket firëmën e atë qaj okay. Poshë, dhe më ka alon, pra këto janë amë në mali që i bojnë partit, partit për të prisi mozhin e shtetit. Unë nuk po thëmë se ka përnu shkëqysh me dirama, por ka përnu është ma amë më për të bon shtet. Kaq. Okej. Dakor, të falenderoj, do të shoh disa komente në rrjetet sociale. A ka përmirësim të shërbimin zyrtar të shtetit, në faqen zyrtare të report televizion në lidhje me temën e ditës, shkruhet, kryeministri gënjen thot për të gënjur si në çdo gjë, zyrat e administratës shtetërore janë pis dhe të kapra nga korupcioni, po ajsa dhe sistemi drejtësisë. Këtë gjë shkruan Marko Sena. Hasim Alaraj shkruan, kudo që të shkosh në përzyra shteti, thot një 5.000 lekë që duhet ambash në gjep të majtë, thot se mbaron punë me një të shkelur të syrit. Bashkim Smaga i komenton, Mirëmëngjesandi thot, unë nuk mund të them një gjë për të gjitha zyrat, se nuk jeton në Shqipëri, thot, por për OSHN, unë jam i pak naqur, nuk jetoj aty, thot, lëre që vjen 320 lek të reja, okej, okay, thot, por të më vi fatura frofe, 4.000 lek të reja në dhjetor që shkoj, kjo është e pa falshme, thot, justifikimi tyre ka hyrë në sistem dhe duhet paguar. Këto janë disa nga opinionet, disa nga shqetësimet që kanë qytetarët në lidhje me shërbimin që marrin nga administrata. Shkëputemi këto mendë një hapësirë publicitare, mos u largoni, rikthehemi pas pak sërish drejt për drejt për të vijuar diskutimin së bashku. Jemi në transmetimin e drejt për drejt. Në këto mendë do të rikthehemi komunikimin. Flasim gjatë ditës sot me për zyrat e shtetit, pra dëshinjet si administrata publike. Dje pati kryeministri një takim me koordinatorët e bashkëqeverisjes, u folën për gjithë ankesat, ato probleme e hallit që kishin marrë zgjidhje. Le të themi kjo platforma Shqipëria që duan pikalë, sipas kryeministrit është zyrë shteti në xhepin e qytetarëve, në kuptimin që nëpërmjet telefonit ti mund bësh ankesën, ka theksuar që ka ende shushunje dhe parazit në zyrat e shtetit, por ka një përmirësim të ndjeshëm, sipas këtij zyrat e shtetit, pra administrata ka filluar të funksionojë. Ju si mendoni, ka apo jo përmirësim të shërbimit në zyrat e shtetit? Kjo është pyetja që ne bëjmë sot. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj? Po. Mirëmëngjes, unë marr nga Shkodra. Po. Dhe për mu, shqetësime këtu ka sa dush, sepse jetën një vend ku problemet janë të vazhdushme në tonë sektor të shtetit, në administratë gjithkon. Por për mu, si ke qeveris dhe si ato për para, nuk kanë arrit me nda prioritetet. Kush është prioriteti? Prioriteti më i madh për mu është shëndetësia. Po? Është domosdoshme që në jetë me funksionën të në halkat, por kur nuk e shëndetin, për mu nuk e kur gjallë. Jam një qytetare e cila jam përbalbi rasisht, kam arrit me diktu një problem. Në gjinin të më dhe në Shkodër më thanë në shkomber antibiotik. Po? Po të mërsh antibiotik, sot do t'isha vdekur. Arrit me intuitën të me, dhe shkova bana problem. Shkova në Tiranë, vë interesova të Amerikanë, në këtej në shtetë nuk një ranën të.
Mora vesh që kam sëmunjet keqe. Gjaja parë, duhet që t'ishte një psikolog, sepse jam nan me fëmi, jam një punojse administratë për 34 vitesh. Mirë kjo pjesë nuk që. Shkova mu vizitu, më thanin duhet mu operu, aty më thanin është sala në rekonstruksion. Mm-hmm. Përfundova me mimen e shumë familjarëve fëmi, përfundova bana operacion të regeja. Aty ti shkon e ban operacion, kuptot si të privati, dhe gjaja parë duhet me të thanë, si që ju thot edhe jashtetit, është edhe mos doshë më izoj me vu një portkat në këto raste, sepse unë kam shumë probleme venat. Iko kja. Erdi puna me bo kimioterapi, shkojnë në spital, jam të merru në spitalin në Teresa që kam pasë onkologiko. Të tanë të smurë, të tanë me smunjet keqe, dhe të tanë me bo me pa se që farë gjemje të rrishin, të të roja të portat e dira, një burë i cili u ashkapit të dirë në smurëve. Ishte një burë i tjetër i cili thote, mos kaloni vizin, i kishte vënë të tanë me në një vizë drejt, dhe jo thote të smurëve me smunjet keqe, mos kaloni vizin, si me kenë klonjen vërhoqë. U futë që aty një dzik me rotë fikt, mm-hmm. nuk të përgjish të kush, thoshin nuk kena lekni për me lek të ilacet, do ilacet që banë për kimioterapin, pa? Dhe përpunova prap në privat, nërko që unë kam punu 34 vite, nërko që gjdo muj i jap të shtetit 200.000 lek, paguj sigurin me shmetsore dhe nuk vjen momenti nuk të përgjigjet kërkosh. U qova shkova në Itali me kërku dërman me mujt me i bo atje kimioterapi, dhe atje thoshin, joni nga konë thonë që ju i një shumë një, ju s'kini nevoj dhe fare tremu që ja kena bo shqiptare, tash nuk i bojnë mamë, thoshin. A e kupton, gjdo gjo mund të falet, por të shmejt, i ti pagun 34 vite, bashkë me burin, nga bon 60 vite që kena shërby për këtë qëtet. Mm-hmm. Dhe, por për mu, thoshe dhe herë, unë jam dakord, nuk funksionan, si do më sa Luizmi, që vetëm merë një shqipni, kush ka ba legalizime në Shkode, shqipni tënë të fortit e Shkodes, kanë marë kanë ba legalizime dhe ju hapen dyrt, ju rrihet gadito. Nuk po merëm unë me këtë pjesë. Unë jam të i thonë që për mu prioritet është nëjti, dhe të shmejti nuk ka. Legalizimi, bahet, zbahet, tja, të në janë problem, sepse janë pjesë jetësore e gjithë se cilit vëjnësh. Por shëndeti është mbi gjitha. Është në haka që nuk funksionën hiqë. Dhe po them edhe herë, me bo me shku me pa ju, dhe për mu, më thonin shko e blej ilacet, për mu të një ilacet e shtetit janë të rëshit në për farmaci. Dhe gjdo gjabahet të shtetit të përdhonojnë, vinë dhe pasu se të i mërë të të shinja të nërëtorit, me mërësi me fisë plukin okay. e tyne, asja ka një denë, ba gjdo gjabahet me ushqy privatin, se dhe të privatin nuk është marë njëre, marë një talek të ajtojnë si qenë. Po këtu a e kupton ti, unë po nej 34 vjetë kam punu institucionet ma kryesore dhe kur vjen puna të trajtojnë si qenë. Po ti kur ke nevoj aty, si vjen mi mërmu taksat e tana, aty nuk më siguren ti mu, kur shkojnë ata 200.000 lek që paguin muj? A e kupton, dirë këtu nuk shkon mamër, a e kupton, dirë ku ka shku gjelënja? Nuk e di një më qartë tajtimit është të onkologjiko. Unë them, qyrë shëroja të dira i përdo në njerëzit mërë, me njeke me tanë, këtu ka maru gjithë shka. Okay. Ka maru gjithë shka, mjerë na që pojtë lojmë të mitë këtu, se na hangme, po mjerë na që pojtë rrisim fitë këtë vend. Okay. Falenderoj, zonjën për telefonatën, do të qojmë disa komente të tjera. Vjollca Agima Rapi shkruan, o kryeministër thot, bëje këtë vend, o kryeministër të besuam, o kryeministër bëj drejtësi, bëj shtet, mbaj popullin, se popullin nuk të trafton, thot. O kryeministër, lëri miq, thot, se sot i ke nesër nuk të njohin, bëj çka ke në dorë, se populli u durmua. Mukades Hasani shkruan, andi thot, duhet flasë për postat shqiptare, për pensionistët, thot, posi le lek asaj, thot, që shërben, që të je pensionin, 100 lek, thot, të lë në fund të radhës, marin dy roga nga shteti, thot, dhe të pensionistëve. Në Marok, thot, Vjollca, sërish, ngritet çmimin e qumshtit, populli nuk bleu dy muaj qumshtin, dhe kafen, thot, nuk e pinin me qumësht. E dini se çfarë bë, thot, ndryshoj çmimi pronari, thot, ky është populli, jo ne që bëjmë militantizm. Ok, do të shojmë edhe në një tjetër opinion në lidhje me temën e ditës së sotme. Opinione ka të shumta në rrjetet sociale, në faqen zyrtare të Report Televizion, ku mund të komentoni dhe mund të thidhni mendimin tuaj. Bona Gjine shkruan, më mëgjër Sandi, thot, me thënë të drejten, populli shqiptarë si një tuf baktish, thot, pa çoban, askush nuk do t'ja di, thot, për hallet që ka, prandaj ndodhin edhe vjedhjet, vrasjet, thot, dhe çdo gjë keqe këtu, se populli nuk ka me çfarë të merret dhe njëkohësisht nuk ka se çfarë pune të bëj. Do të shojmë një tjetër opinion, Isa Sefolli komenton, për shëndetje Andi, thot,
Ky i gjati e ka mbushur administratën me rrugaç dhe kriminela, sepse këto e vunë në krye këtë piktohër dështak. Arjan Mara komenton, e para thot, administrata shqiptare është shumë e fryrë, e dyta thot, është mbushur nga të paaftë, e treta përmirësimi është gati pa dukshëm, thot, këto që e lavdërojnë, thot, i kanë fëmijët që marrin rroga padrejtisht në shtetë. Thuash akoma që shfaqi Sali Berishës pas 5 vjetë tepsi, është vërtet një budalalëk me brirë. Bektar Zëre komenton, të presi mirë, thot, po nuk të mbarojnë punë dhe nuk të kthejnë përgjigje. Pra të presin mirë, por nuk mbarojnë punë dhe të kthejnë përgjigje. Kjo është ajo çfarë i ka ndodhur Bektar Zërës në zyrat e shtetit. Ne marrim tjetër telefonat në studio, vioni telefononit, bëni pjesë e programit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Sandi. Mirë se vjen, të dëgjoj shumë mirë. Cili është mendimi juaj? Jam një banos nga Berati, po, do t'ja vëmëronin tim për shëndetësin. Po, për shëndetësin, dakor. Nuk e kuptoj, pse mjekët që punojnë në privat duhet punojnë në shtetë, pse së ndajnë të gjera, nuk të se kam kuptuar asë njëherë. Mm-hmm. Nuk di si ndodhë kjo, pse duhet punojnë në shtetë. Tani unë kam bërë një ndryrje në të Amerikani, të mm-hmm. njëshi. Okay, pa i përmend këto emra, një ndërhyrje në privat, po. Po, kam pas një ndërhyrje. Po. Atje, po, unë jam punëtor shteti, do të punoj në arsim. Po. Pse të mos më paguhet pjesa, për shembull, nëse unë operimi bën kaq para, pse të mos kompensohet mua pjesa e privatit atje? Le të kombinoj për shembull shteti me privatin. Mhm. Unë kam paguar sigurime. Tani atje këtë njeri. Pse? Unë jam i sigurua. A e them që kjo do tjetë prioritet, mora shkazë nga ajo gruja që tha që shëndetësi do tjetë prioritet. Po, po. Nga Shkodra. Do tjetë prioritet. Tani shëndetësi falas. Unë vete paguaj para ajo sigurimet ikin kopë. Mhm. Se unë nuk më pretë së mundja që të kurohem të kë nën Tereza, s'ka rao. Pra me vedet e privati, po pjesa që mua më takon të subvencionohet, të letë tja subvencionohet privatit. E të paguaj pjesën tjetër që kërkon privati. A e them që këto gjera duhet të shikohet. Mirem, po në përgjithësi, në zyrat e shtetit, letemit në qështje tjera të karashtisur të shkosh, apo ka, ka përmirësim, por, akoma. E, kuptoj. Këta zyrtarët akoma e dinë se shërbet ashtu dal nga dal. Po jo, duhet me shpeci, duhet dhenë përgjigje. Mm-hmm. Okay. Duhet dhenë përgjigje me një herë. Dakor, të falenderoj për telefonatën, do të marim tjera opinione. Vionit bëni pjesë e programit, deri rrethorës 8:30 jemi së bashku për ndarë tjera mendime. Flasim për administratën oblige shërbimin në zyrat e shtetit. Ka po jo përmirësim. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Të gjoj zonë, ule pak zërin e televizorit. Keni të drejt, po. Të flasim të drejtën gazetar Andi, që jeni një ndër gazetarët më të mirë. Realiteti është ky që po i shikojmë të gjithë. Duke filluar që nga shëndeti, nga mjekësia, si që foli zonja në fjalet zotin të tjerë, e të gjithë institucionet me rallë. Të gjithë institucionet me rallë. Një certifikatë, që me demek është bërë për letësi, për të marë në për institucione ku të duhet, del si në rasin në fjalë, ujësielësi thotë që mu desh për të ujësielësi, mua nuk ma nëzhe kompjutri, shko mere në posë, posë sa me të drejtë thonë të mu, unë të ajatë ku më duhet mua të të nëzherë. Mm-hmm. Jam, ka marë vërdau, nuk e beson andi shumë kohë, në një stres jashtë zakonisht të madhe dhe punë nuk kam baruar. Po kështu, në institucionet të tjera, flasë për të bashkia, po. Këtu për tara palatit ton, që ndodhet e Muhammed Gjolesha, nuk ka vjezime për kaluar banori nga rruga në rrugë. Mm-hmm. Rruga ku kalojmë që në ndanë një tunel, është e amortizuar nga vitet dhe nuk e shtro. Kam bërë tre e bashki. Në Sorollasin, jo e kemi ne, jo e ka rruga të 5 maji, vetëm sillin me posë përgjigje lart e poshtë dhe kur vjen fundi është diçka e pazgjidhur. Kur ndodh një aksident,
Atëre presin ato lulet që ndan korsin e rrugës, që banorët kalon nga krau tjetër për të blerë sa ndajan dyqanet, dhe tani dhe në këtë moment nuk ka zgjidhje. As vjezimet e bada që dikur kanë qënë, të karburant kastrati, apo të instituti i fisulturës për të kaluar ma tam banorët, as vjezimet gjën ma elementare nuk po e bëjnë. Tani flitet që pale spitalet janë skandal, të shkosh jo vetëm të onkologjiku ku ka zonja, po të shkosh ku do vetë koka, të pesa, apo ku do, kishim një të smunë që i ra ishe mi papritur, aty gjdo sekundo në zirje nga gjepi lekët, andi, duke fillua qytet sanitaria, hajde ti që ka për detyr, infemjeria, veç që ka detyrë mërtetor që impaguet nga shteti, unë duhet i japë një 2000 lekë në gjep, sepse nuk të qasin, nuk të afrojnë, nuk të shikojnë të smurin. Një të meri vërtet, dhe jo të ikësh, po s'po në amer kush, se kush do rinë të këtu. Janë në mosh madhore, nuk është se janë ere, edhe vërtet them, mjerë fëmija im, e qaj me lotë nga mjesin në darkë të jetë, e si po e lë vajzën, e si po e lë djalin këtu në këtë vënd. Okay. Mirë brezion, që kina paguar, ku thua, janë bajt nga sigurimet, nga sigurimet e punës, që kina punuar gjithë jetën. Edhe, që të themi, i shikoni vetë se tu po jetoni. Falimderit shumë, andi, dhe të uroj gjithë mirat. Ok, edhe unë të falenderoj telefonatën, mendimin që ndanë për temën e ditës, do të presim një tjetër telefonat, një tjetër komunikim, mirë mëngjesi. Urdhëroni, përshëndetje. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes edhe nga Naime, të gjithë shumë mirë, cilë është opinioni juaj? Kema një temë sot, për përqem tema, faktikish, sot është për njërzit që kanë probleme, shërbime, atër unë jemi qëta nga Tirana. E kam pas shpinti kur mbra për ambasadës Jugoslave. Po? Është një kopë, është një kopësh. është një ndërtes tre kaqe, e cila ka qenë dikur pronë shtetërore, po sot e ka marë pronari. Ja kemi dërzuar me të gjitha dokumentët dhe jemi 11 familje. 5 kanë blerhyre, 5 nuk kanë blerhyre, janë blerhuar. Po? Atërë, problemi është këto. Unë për shumë, të gjithë dokumentat i kam bëllur, me elektrikun kam baruar punë, por nuk kam baruar me ujësielsin. Pra, ujësielsin nuk më bëllë kontratën që është prej 1200 lek të vjetra, sot është bërë 2400 lek, dhe më sërolasin, pra kam 6 vjetë që më sërolasin. Shko në hipotek, shko në zyra përmbarimit, me gjithë dokumentat personale, dhe edhe të zotit të shpisa, që nuk më takon të marë, dhe nuk e pranon bashkia që ta mbëllë. Nuk e marë vesh se që ndohë. Pra i paguaj të gjitha taksat, i paguajt gjitha takset, paguajt atë e të shisot 2400 leshin e kam paguajt dje, prapë nuk e mbëllë. Kam bërë të këportalin, të shqytisuat të portalin, do të themë diqka të vërtet është të këportalin. Ja, atë e thotë kryeministri, jo unë. Po pra, të shi edhe ty, sepse flasën dhe këta që janë këmë brapa, flasën dhe këta socialistë dhe shi, se po e themi këshu dhe shi, se këta janë të të nërshën për të themë. Sepse këshu është për të thënë, duhet t'jesh socialist që të shkosh atje më t'i miki dashur. Po, të portalin, qëfar ndodhë me portalin? Të portalin nuk të kësejmë përgjigje fare. E disi është, unë kam një mik që është në këshirin bashkjak, është i parti socialiste. Dhe nuk të mbyllin ata, tha, për një arsye, tha, sepse ajo do din, tha, është e partiz demokratike, më thanë, tha, sepse është me pëdën a i, tha, i zotit, tha. Edhe t'im besin, tha, kam atëvonesët nga mbrapa, tha. Po? Të gjithë banorëve, tha. E kuptonë të se ku shkonë në aji qëllimi keqë këture njërëzë që punojnë administratën shtetërore? Edhe ajo zonja që është këtu mbrapa fakultetit të ingjineris të ndërtimit, e diti se nga është nga veriu që këta e shajnë, këta socialistët e shajnë. Nuk të mbaron punë më, është një vajzere aty që të sërolat, kam 6 vjetë që të sërolat. Po? Kam 6 vjetë që jo vetëm unë, po jemi edhe të tjerë banorë, kemi mbletë të gjithë, një pjesë i mirë banorë, i kemi bërë gjithë dokumentat, nuk kemi asë debitor, jo. I paguem të gjithë parat, dhe prapë qeveria, ne nuk ne eqë kontratën. Po? Kaq të mënë që janë këta. Edhe ta gjishim për para, se nuk po themi vetëm për këta.
Edhe kur ishte Lulzim Basha, nuk e bënte. Edhe kjo që erdhi Erion Velie, prap nuk e bën. Sepse duan të rrjepin popullin. Edhe prap mos flasin ta që u rregullu administrata. Se po të shkosh sot mbrapa kishës katolike, që marrin pensionistët pensionin, asaj zonjës po nuk i dhe 1000 lekëshin, nuk ta jep pensionin. E diti këtë? Mjome, aje ka detyrim të japit. Nëse... E ka detyrim, ashtu thua ti e ka detyrim, po nuk ta jep ajo, se ka pensionistë që rinë atë. Ok. Nuk ta jep. Kusa ta që marrin atë ndimen ekonomike të mini bashkive, edhe ata nuk ta japin, pas 20 ditë që binë ata. E qërë. Të rolasin. Ok, gjithë mirat. Falenderoj telefonatën, marim tjera opinione, jemi në 10-12 minutë dhe fundit, flasim për zyrat e shtetit, ka po jo përmirësim të shërbimit, çfarë ndodhë problematikat, janë edhe nga më të ndryshmet, edhe nga më të shumëtat në fakt, por le temi edhe historitë personale, për çfarë ndodhë momentin që gjithë se cili për nesh, i rastis shkoj një zyrë shteti. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, nderuar moderator. Po të përshëndes, cili është mendimi juaj? Mendimi im është një pytje e përgjithshme, a ngopet shëshunja në një herë me gjatë? Jo, ndoshta. Ja, kështu kjo punë do të vazhdoj. Sa do që të flasë Edi Rama, sa do që të punoj Edi Rama, shëshunja do bëjnë punën e tyre. Plus shëshunjave, kanë dalë shumë peshkatarë. Edhe peshkatari, po si a ojë gjithë luspat. Peshkut nuk e pjek për të ngrënë. A kupto? Po? Këto peshkatar janë të gjithë doktorët, kirurgët, që marrin nga 1.500 euro deri në 2.000 euro një për një operacion. Kjo është një patërpsi e madhe që i bëhet ti vendi. Edhe në çdo dikaster që të shkosh. A kupton? Po nuk dhe nuk merë. E qartë. Në kortë, të falenderoj. Këtu të dhe që të mbilë dhe tema e demokracisë. Në që në filin, këtu më bëllë ferra e demokracisë. Që kur zjatë dorën, ato ferrat, gjëmbashët, të qëpojnë dorën, dhe shëshunjat vazhdojnë e pingjakon. Okej. Okay. Mirë, të përshëndesë. Falenderoj për telefonatën, do të marrë një tjetër opinion në studio, komentoni dhe në Facebook, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se vjen të dëgjoj shumë mirë ç'më thua për temën e ditës. Ju përshëndes të gjithëve. Jo përmisim, kjo kjetë përgjegjësim, jo përmisim. Ka përgjegjësim. Pse? Çfarë ndodh? Është e kundërta. Është e kundërta. Si kjo temë sot, është e kundërta, ashtu edhe e djeshme është e kundërta. Po? Kje kishtë dje. Por, a i ka përmbushur pritshmërit qeveria, po? Po. Pjetja, di si të bëti ishte? Po. A i ka përmbushur populli objektivat e ti. Po populli ka përmbushur gjë. Nuk u ka përmbushur. I lejë qeveria. Qeveria ka gjepat e tyre, në fund të fundit jeta është për njerëzit, nuk është për popull, për qeverin. Njerëzit duhet të përmbushin. Ekonomin e tyre, shtëpin e tyre, po, portofolin e tyre. Po, atere, shiko, nga gjitha këto ju thoni që njerëzit duhet të përmbushin, ekonomin, marin, shërbim shëndetësore, tjere, tjere. Nga gjitha këto ankesa që janë, do të thotë që nuk i kanë përmbushur. Atere, çfarë do bëj populli? Ju thoni që të ngrihemi. Unë këtë e di. Dhe nuk e keni keq, por... Dhe rrugë janë, o të ngërinë, edhe të kërkojnë të drejtat e tyre, për ekonomin e tyre, për familjen e tyre, për shtëpin e tyre, për vëmit, për portofolli. Në fundë të hundi djeta është punë dhe para gjithë lufta. Ose për ndryshe të ikin pasteja. Të ikin, dy rrugë ka, rrugë të tretë nuk buka. E di qa shkruti një zonjë në... Po, po. Në Facebook, tha, në Marok, nuk e di se që eksperiencë e kishtë e për që njoj, në Marok, tha, u rritë shmimi i qumshtit, edhe 2 muaj dhe njerëzit nuk pini qumësht fare, madje, tha, edhe kafen e pini pa qumësht, kuptimin jo ma kjato. Dere sa pronari, tha, ku të gjionë si është kjo gjë atje,
U do t'ju ruada që të ullit shmimin, nuk e di, ishte shumë... Pa ashtu është, e drejt është. Sepse atje nuk flënë njëzit gjumë, dhe ju punon në njëzve truri. Kurse këtyre këtu nuk ju punon truri njëzve, këtu janë të gjithë, flënë gjumë, zoti përfaqësuesi, flënë gjumë të gjithë, janë të gjithë, nuk e di shtë të... Nuk e di çfarë fjalë mund të themë, se neve jemi me njerëz me kulturë. Dhe nuk shkatim nga goja, nuk themi budala ligje. Jemi njerëz të respektuar. Edhe kudo që kemi vajtu. Jemi nga të parët që jemi të mirë pritur. Gjithë minoriteti, gjithë dropulli. Si në Greqi, apo në Gjermani kemi vajtu. Në çdo vend që kemi vajtu. Jemi nga njerëzit më të respektuar. Jemi të gjithë ustalar. Jemi kemi qenë mjeshtra. Që në kotë sistemit të enderojtës, dhe deri ta shtje e vazhdojmë, që nuk bëjmë punim e tona, bëjmë o gjakim nga 20.000 euro në Greqi, e diti apo jo, se që bëjmë. Pa, e marim e gëndim gurin, e bëjmë, do me thëmë, së të themë. Shumë mirë. Punon të rëri, dhe të qojnë të ekin, nuk jetë të Shqipëria, jo kam tonë 1.000 erë, sa të athemë, 1 milion, nuk jetë të Shqipëria me socializëm, pik, të roqë. Okej. Okay. Mirë, të falenderoj për telefonatën. Monda Kalenja shkrua në Facebook lidhje me temën e ditës. Për mendimin tim, thot, pasi para një vitin zyrat rajonale të sigurimeve për pensionet është shumë mirë, thot, parad dhe çdo gjë mbaron shumë shpejt. Do të jemi edhe me një tjetër koment në Sako Sheqi, që administrata duhet shkunde, thot kryeministri ka drejt, por nuk i vë do të gjithë në pozita pune, se ka shumë të paft dhe militant, thot. Okej, do të shojmë edhe një tjetër opinion. Bobi Hysa shkruan po, pra ka një përmirësim. Gjithsesi, pres një tjetër telefonat, mirëmëngjes. Andi. Po, të dëgjoj shumë mirë, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjes nga ime, cili është mendimi juaj? Rrash, ndëgjë, Andi. Dhe të lutë asha, Andi, të kam falë edhe një herë, tjetër, kam falë me telefon. Po. Jam një eksidentuar një herë. Me fletë analizë nga patologjiku. I sanatorimit. Po. Kam pas marrë këtë grupën e dytë. Grupë një dytë, si invaliditet. Ta një ambi, mu ma kanë heqë fare. Si të kanë heqë fare invaliditetin? Invaliditetin, nga grupë i dytë që më takonë, që unë, në fakt, kam vojtë. Kam vojtë edhe të ushtaraku, se të ushtaraku i kam heqë të sikletet. Po? Për amenacioni, kam vojtë edhe ke nënë Tereza, po edhe ke patologjiku, kam pytë e jo kam dritu me fletë analizën, se pëse mu ka heqë të pa dritë, edhe më ka thonë që ti ketë drejt, po duhet hapisht qeshtin me gjyqë. E kam hapë me gjyqë, të qeshti unë, mirë po që ndokë, drejtori sigurime shqeqërore, ka anë ki mu një gjukat në lartë. Po? Qeshtin tuaj, deri një gjukat në lartë? Po, qeshtja ime, kash, ku një kosh që me takon me të drejt, i aksidentu në një njëta, i berë në kontributën, i që ti gjitha. Ta një ambi, unë kam fole dhe rame parë me ty, ta një adhe, ki esh një mundësi me dokumentacionin tim që kam. I kam bërë letër edhe manesër i liut, asaj ministrës shëndetsis. Po, se ajo i ka këto qështë sociale. Edhe e ka kërku, i ka kërku drejtori sigurin shëqerore që ti këtaj përgjigje, pa i një të përgjigje me këtaj. Ta një andë dhe kesh mundësi që ma shikosh i qik të dokumentacionin tim shëqerore, patë nga truty, që e vërtet a kjo. Pra, po të them, kam vajt edhe kompyt kirurg, ke nën Tereza, ke nën Kacet, ke ushtaraku, edhe ke patologjiku atje. Shiko, diçka, për da bërë më thjeshtë, si është ideja. Ju keni marë pension invaliditeti si i pa aftë për punë, pra. Nuk e di nga se vuani, do më thëmë, që problemi keni? Aksidentun, kam heqë 2 fjebri e 4 fyme. Aha.
2 fjebri, 4 fëmijë, pra, do më thanë edhe mushkina e bashkë të punë. E kuptoj, dhe nuk je i aftë për punë? I pa aftë për punë, njërzore, i pa aftë për punë, të më kanë thanë edhe vetë e japin me gojë doktorat kirurgët që të takon. E kuptoj, dhe ty ta kanë hequr. Për sa vite ke marrë, për sa vite ke marrë këtë pension? E ka marrë për 7 vite. Për 7 vite, dhe ta kanë hequr tani? Tani e kanë hequr. E kuptoj. Ok, të shojmë se... Të shojmë se çfarë mund bëjmë nëse... Do kesh mundësi, jo, do kesh mundësi, vetëm të shikosh dokumentat dhe fletë analizën, ka gjë. Ne e kuptoj. Në përmjet në një kolegu, pa tjetër, të shojmë, të falenderojmë, do shtë si ju ka dhe persona, mund të ka dhe persona tjerë, që le temi është hequr pensioni invaliditetit. Do të marrim një tjetër telefonat, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mëngjes. Të dëgjoj shumë mirë, cili është opinioni juaj për temën e ditës? Flasim për zyrat e shtetit, ka apo jo përmirësim të shërbimit? Unë të them, jam dakord me gjithë atë që folën para policit, që këtu nuk ka përmirësim, asë do ketë përmirësim me këtë shtet, me këtë qeveri, edhe me këtë njërës që kam këtë deputet që e kemi votu neve, populli. Që nga do që të shkosh, në për zyra, korupcion gjalli, pa parës, asë njërës të maron punë. Tu vetëm kriminelli dhe deputetet për në qefë. Poplu i ka gjithan kartim, gjithan politika. Që që të folësh, krasës kotë për përmisim e shëbimi se nuk ka parë përmisim. Në regu, kjo është mendimim. Po. I kemi gjithë, i kemi unë shpesa me të shtetë, me të qivirë. Nuk përbo parë për të popullet. To i gri ngriti, i ta punë, s'ka, rëmë, s'ka. Ki ka unë gjithë, ki ka unë besimin të popullet. Ta besos më këtu ki kjo që i më burë. Okej. Mirë të falenderoj telefonatën. Ndoshta kemi ko edhe për një tjetër opinion të fundit. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Mëngjes. Po, zonjë të gjithë shumë mirë, cilë është mendimi juaj? Ka apo jo përmirësim të shërbimin në zyrat e shtetit? Çfarë ndodhë kur shkoni për një problematikë caktuar? Ule pak zërin e televizorit, se s'kemi dhe shumë ko. Ule pak zërin e televizorit, një minutë ko kemi. Shumë e drejt. Zotë Jandi, pytja që kemi shtuar atje shumë e goditur, përgjigjet i morën në përmjet përgjigjeve të popullit, por dhe të drejtë më bërë një qudje madhe. Ky kriminalist nuk ka punë në zyrë, vetë me shkonë vetë për vizatime, edhe e bëri si kore, si kore në Enverit, Enverit dhize në rapin, më tem ke bëja e rapit, edhe në bazë fjalime, kështu ashtu, plice calate greqishtë, calate shqip, edhe populli e di, kjo e ka, është nostalgjik, po këtë ka punë, këtë në zhjirë mordiala, po jo, që është jo të që mërë të njërë së vetë ati e aji, dhe... Oke, ra, dhe linja, kam është një me skemi më kohë. Nuk e me kohë për sot, ju pyetëm a ka përmirësim në zyrat e shtetit, në administratën publike, morëm mendime nga më të ndryshmet, fakt, problematikat shumë ta edhe nga më të ndryshmet në sektorët veçantë. Do të shkëputemi në këto momente, pas hapësirës publicitare, keni mundësi të gjeni dhe njërë titullorësorët gazetave për sot, për ata që u mënërët e parë më gjesit, bashkë më në takofshim në edicionet informative.